Mbroma dhe mirë se vini në Real Story. Sigurisht një nga temat kryesore që ka dominuar javën është ngjarjet në kampin e Mansës, aty ku Mujahidinët e Mek u bën protagonist për keq sa i radhe të një situate të paparashikuar në përplasje me policinë. Por ndërkohë më e rëndë është ajo që vetë policia dhe prokuroria e posaçme thonë që fshihej në Mansës, në atë kamp që duhet ishte i ngritur me baza humanitare. Me sa duket prandaj ka ardhur dhe origjina e saj për plasje e fort Tiranën dhe sulmit kibernetik si përgjigje ndaj sulmeve që sipas prokurorisë kanë organizuar mekët ndaj shtetit të Ajatollave. Për këtë do të flasim në pjesën e dytë të programit me të ftuarit e mi. Por fillimisht në pjesën e parë do të fokusohemi te ajo që për fat keq është ngjarja kryesore e stinës politike. Partia Demokratike ose më saktë shkatrimi i saj, reduktimi i saj tashmë jo në dy, po në tretë e ndoshta dhe më shumë pjesë, për shkak ndër të tjera, të rikthimit të Sali Berishës, por edhe të rikthimit tashmë të pritshëm të Lulzim Bashës. Por a rrezikon kjo edhe të djathën shqiptare dhe a ka ende një shpresë për të? Sot me mua në studio është zonja Evi Kokalari, aktiviste politike dhe mbështetëse e temi e rikthimit të Sali Berishës, por tashmë sot është një nga kritiket e forta të tij. Zonja Kokalari, faleminderit që më mësonte. Është kënaqësi. Në fakt, tani po imagjinoj, gjithë mediat për krahas zotit Berisha, se çfarë do thonë për ju, se për mua i kanë thënë gjitha. Se besoj se kanë një gjë që kanë ngelur pa u thënë për mua, kështu që më është bërë lëkura e fortë, sholl, e thonë në Shqip. Dhe shumë shpeta për një vit. Po. Megjithatë, kam shumë kuriozitet a di pse ju u vetë angazhuat në këtë temi, le ta quajmë lëvizje politike, pasi temi foltori apo rindërtimi i PD-s nga zoti Berisha ishte një lëvizje e fortë politike, duhet të thënë. Pse ju u angazhuat në këtë lëvizje? Cilat ishin motivimet tuaja personale? Motivimi ishte sepse unë mendova që kjo sulmi ndaj tij ishte një sulm për të shkatruar opozitën në Shqipëri. Edhe kur kam vendosur të vi dhe të mbas një ftese për një foltore që ato po ftonin, kishin idenë të ftonin personazhe të ndryshme, nuk është se ishte specifikisht vetëm për mua. Mendovaj që do ishte një ide mirë për t'i dhe një dorë dhe mendimi im ishte, isha dhe gjithashtu e pak naqër në atë pikë me Lulzim Bashën, mbas humbjes së prillit, në duket ka qenë 2021-shit, që unë kisha kohë që thoja para zgjedhjeve, nuk më duket se po bën një fushatë ashtu si duhet, dhe deri diku janë vura fajin Lulzim Bashës vetë, dhe kur Berisha u bën non grata, mendova që kjo ishte vërtet një sulm ndaj opozitës, sepse e shikoja Berishën si dikush që po hikte nga politika për shkak të moshës, dhe erdha të flisja, sërish për një ftesë, të flisja për konservatorizmin, kjo ishte ideja që dhe më jep në një platformë, dhe thashtë, ok, pse mos e bëj, dhe pastaj nga foltoria e parë mori shumë vrull, në nuk e kishim me imaginuar që do merrte ai që vrull në fakt, ishte komplet e pa, nuk ishte një skenar për këtë, nuk ishte një agent. E vazhdoj e dyta e treta, pastaj vazhdimësin, jam e sigur të dinit gjithë mërjeti, nuk e di pse u acarua taj shumë me qënjen tim në kratë Berishës, po mund të ma thua shtip se... U acarua kush? Po, media, të gjithë, do më thëmë pati një reagim. Më mene që dhe në spotlight, ti duhet të presësh, që ti presësh sulmet, unë pak të kam provuar mbi kuris. Po jo, nuk e kuptoja pse aq shumë, sepse në fund fundit unë isha një emigrante, që dola në një foltore, thash dy fjalë, se s'kam folur më shumë se 2 minuta. Ndoshta po të përgjigjeni ndoshta me një, do të thënë një pyetje që unë duhet t'i bëj tani. Ju thatë që ishit e bindur që sulmi që u bë zotit Berisha ishte për shkatruar Partinë Demokratike. Opozitën, po. Partia Demokratike, po. Opozita ishte Partia Demokratike. Le ta themi keq mirë rezultati zotit Basha në prillin 2021-shit. Ishte shumë herë më i mirë se sa rezultatet e sfidave të më pasme. Po nuk fitoj. Po nuk fitoj. Nuk fitoj, e vërtet është, po nuk e di nëse nuk fitoj për shkak të kujt, se deri atëherë zoti Berisha nuk ishte shpallur non grata, u shpall një muaj më pas, pra në majt vitit 2021. Dhe ju tha që ishit e bindur që zoti Berisha po sulmoi për këtë arsye. Sot nuk mendoni që zoti Berisha është problemi i Partisë Demokratike? Nëse është, ose nëse është sulmuar me sankcionet janë dy gjyra të ndryshme, si temë. E shofun si problem për Partinë Demokratike,
Mundet, kur shkon, i kthesh në kohë 32 vjetë dhe mendon si ka hecur dhe pse jemi 32 mes 32 vjetës në këtë pikë, nuk është normale, po ta mendosh. Fakti që Luizin Basha u kthye, tregom gjithashtu që këtu ka probleme shumë të thella, që janë, është një luftë që ka qenë, që u krijua dhe u izolua midis Bashës dhe Berishës, dhe duket sikur e gjithë Partia Demokratike është ndarë në bazë të interesave, në bazë të inateve personale në këtë pikë, okay? Dhe në bazë të disfatave që fajtori janë vetë ata. Nuk ka asnjë kuptim pse Rama është në mandatin e tretë. Këta duhet t'ia kishin marrë mbas kaq kohësh. Dhe ndoshta dhe Basha mund të konsumuar në 8-vjeçarin e fundit që ka qenë në Partinë Demokratike para zgjedhjeve të 2021-shit. Un po t'isha një emigrante e djathtë, siç ju thoni që jeni. Un më njëherë do kisha parë tek Zoti Berisha dy probleme. Dhe këto e them pa ngarkesë vet sepse ju a thashë edhe përpara në emision, nuk kam patur fat, se mu mos kisha këtë fat, mund t'isha ose nga një familje persekutuar, ose nga familje regjimit. Da, se këshu ishin darë gjërat. Unë kam patur fatin që nuk kam patur në fisin tim persekutuar direkt politik, si që dhe nuk kam patur asnjë antar të partisë të punës, pra partisë komuniste. Por ju, që thoni që vini nga një fisin persekutuar, unë do kësha parë me njëherë, tek Zoti Berisha, hipokrizinë e ti, kura i më fletë dhe mbron anti, teza antikomuniste, duke shon vet një komunist që për vitin 1968. Kjo është e parë. Komunist apo antar i Partisë Komuniste ka një ndryshim. Jo, okay, ka një ndryshim, d'akord. Ka një ndryshim shumë të madh. Dakor. Po si mund të jesh antar i Partisë Komuniste pa qenë komunist? Ka shumë raste. Kote fundit faktikisht po lexoja për një Dimitri Shostankovich, nuk e di, është një kompozitor fantastik rus që ka disa pjesë që unë i dashuroj dhe sigurisht duhet shikoj një çiketën e tij më tepër. Dhe diku nga 1960-ta i vendosi 4-5 vjet para se të vdiste, vendosi të bëjë pjesë e Partisë Komuniste në Rusi. Deri atëherë nuk ishte qenë, edhe vetëm arsye për konvenienc unë. E vetëm arsye pse bëri ishte sepse nuk arrinte të kishte operat dhe koncertet e tij, dhe të ishte drejtori i një institucioni të arteve të atëherë, do të thotë një nga talentet më të mëdha, futet bën pjesë, tani ka vdekur, kuptohet, po ideja ishte që ky nuk ishte komunist nga, do të thënë, nga ana ideologjike. Po bëri për çështje pragmatike. Po rast, pikërisht, ke rast që krahasohet ky rast me Zotin Berisha. Tashi dhe mundet sepse Berisha ishte kardiolog. Okay, tashi mund të jetë te karrierist, unë këtë nuk e diskutoj, okay. Se njerëzit janë karrierist. Ka problem, karriera nuk është faqe. Plus që ai kishte ardhur nga Veriu, nuk e di sa të angazhuar ka qenë Veriu, po të shkojmë në 1900, përpara 1944-s, nuk njoh shumë figura, për shembull nga zona e ku është Berisha flas për gjithë politikën e 1944-s, që jam sigur që dhe ti i ke parë dhe i ke. Kështu që mund të ishte karrierizëm, për karrierë, mund të ishte një gjë që ai donte të ishte, me sa di unë ka qenë kirurg i mirë, është i zoti. Kardiolog, okay, shumë mirë. Po, kardiolog. Gjesa familjet e udhëheqjes i besonin zemrat e tyre atij. Po mirë, ata kanë besuar dhe do të qenë kardiolog i mirë. Unë nuk e shikoj, ky është problemi. Unë nuk e shoh siç e shikoni ju. Unë jam atakuar dhe nga njerëz që mbronin për shumë dhe shkruanin për Musin e Kokalarin, është një grua që mua më ka sharë pa fund privatisht, sepse i quan të Berishën komunist. Tashti, për mendimin tim ka dy lloj komunist, është ka komunist me ideologi. Ti sot, e kësaj dite, në 2023-shin, ke individ që janë komunist. Okay? Dhe dalin me shalin e kuj, dalin me grushtin lartë. Unë këta nuk e kuptoj. Dhe për më tepër ishte një që followed me në Facebook. Dhe vetëm kur vuri fotografi dhe më skandalizoj të më drejtën, se si mund të kesh njerës në Shqipëri në 2023-in, tjenë besimtar ka ishtë të mdhejnë të enverogjës akoma. Ose është ignorancë e thellë, nuk e di që parë, se nuk e justifikoj do të në mëndë. Kjo është një diskutimi shumë filozofik, më nuk do dhe të futish, se unë mendoj që është edhe përshkak zhgënjimit madhë nga klasa politike, është edhe kjo. Nuk mund të shkosh të kënë verogjës se ke këtë zhgënjimin, është pak kthimi tek Enverongja. Pika e dytë ku do thoja unë ju si shtetas amerikane kësaj radhe, duhet kishit parë problem të Zoti Berisha, po kam përshtime që ju e keni parë këtë problem, është fakti që ai Partinë Demokratike e ktheu një organizatë jo demokratike.
Dhe unë besoj që këto e keni përjetuar dhe vetë, apo jo? Këto e kam përjetuar vitin e fundit, apo jo, me primaret, me përzien e kandidatve, ju vetë keni kundërshtuar. Po, kjo është që i kam dalur kundër unë ati. Kjo nuk është sipasjush një lloj pa diskutim. Temi mentaliteti autoritar, i gjithë mentaliteti komunist. I 2-3 vetave rreth Berishës është komunist. Jo vetëm Berisha. Për shembull, janë njerëz të tjerë që unë i referohem me emrat e Leçmiogjës. Domethënë nuk mund të dal më nuk mund më duket sikur ka raste që nuk e di nëse mban mend ka qenë një fotografi e Leçmiës me Enverin që është në karrocë. Pastaj ka qenë një fotografi fundit e gjallë që thuhet. Ka qenë një fotografi tjetër që ajo është në telefon dhe po merr komitetin qendror dhe Enveri është në një karike. Kështu më duket se zoti Berisha me disa të tjerë aty në kryesinë e Partisë Demokratike, por kur vjen puna te ideologjia, unë nuk besoj që ai është komunist. Më tepër se është një njerëz që do karrierë, është ka ambicie dhe këto nuk janë negative në vetë natyrë. Gjithë kemi ambicie dhe duam karrierë, apo është një gjë puna është. Po disa e kanë shumë të fortë. Puna është si arrin mjetet që ti përdor për të arritur aty. Well, nuk e di se kanë qenë mjetet përpara. Në këtë pikën kur kam ardhur unë ai ka pasur fuqi shumë të fortë në PD dhe nuk ka pasur nevojë të bëjë ndonjë gjë jashtë të zakonshme për të pasur kontrollin e Partisë Demokratike. Domethënë kupto këtë. Ka të tjerë që e kanë përjetuar që 32 vjet më parë dhe njohin ndryshe që nga fillimi dhe ata mund të japin një ide më të qartë nëse ai është vërtet komunist apo jo, për mendimin tim. Po fakti që ai ka qenë në Partinë Komuniste dhe duke qenë përsekutuar nuk më duket që, ideologikisht, kjo ka qenë komunizë, tani kalon konservatorizëm. Por kur ti premton primaret, që është një parim konservator, është një parim demokratik, demokratik. Edhe mbrohet primaret, kjo ideja primaret është që të gjithë futen në gardë, të barabart, dhe duhet mbrohet vota, dhe ti premton primaret dhe nuk e garanton garën, dhe më thënë barazin në garë, që pasaj kalon të kë pushteti fort që këta kanë, po se Liberisha nuk është i vetmi që e ka bërë këtë, e ka bërë Lulzim Basha me në një qershor të 2021-shit. Do ta bëj prap tani në Korrik. Nuk e di, do e shikojmë, se kam dëgjuar një dyer në lajme që flet për gjëra të ndryshme nga e kaluara, ka folur për listat e hapura që un kam folur përpara dhe shumë veta kam folur se kam kuptuar kur ato listat e mbyllura, domethënë s'kam më gjë jo demokratike se listat e mbyllura. E dëgjova rastësisht në lajme, më tha edhe diçka tjetër që ishte goxha ndryshe nga çfarë ka pasur ai përpara. Por të gjithë këta kanë pas probleme me kontrollin dhe jam e sigur që në Partinë Socialiste nuk ka as kaq demokraci sa kemi tek Partia Demokratike, që të jemi të qartë, sepse nuk kam parë, kam idenë që ata kanë kontroll absolut në çdo gjë që bëhet në PS. Kështu që të paktën. Do duhet të thonë që Zoti Rama tashmë kontrollon në mënyrë absolute Partinë Socialiste, këtu keni drejt. Dhe jo vetëm, por dhe qeverinë në këtë pikë. Patjetër. Po, qeveria njerëzit që punojnë qeveria të tërë mund të jenë socialistë. Në vetë vere, qeveria nuk është institucion, le temi, është ekzekutiv, nuk është shumë demokratik. Kurse partia, në vetë vere, është një forum i lirë, njerëzit bashkojnë, i bashkojnë idet, i bashkojnë edhe interesat, por partia socialiste ju me drejtë në vizoni që ka qënë një temi një entitet politik shumë demokratik, edhe kaotik dhe ridiku, dhe sot ka qënë. Kurse sot është absolutisht nën kontrollin e... Të pesotisht përthe mu që ti me qartë. Jo, ka qënë, të flasë... Dakor. Jo, flasë nga ngojë në kohë e nanës, e këtej, ka pas debatet bronshme, ka pas debatet bronshme, ka pas uzora kundër, ka pas levizje kundër, janë bërë kompromise, ka vendosur një shumicë saktuar brënda partisë. Nërkohë, sot, keni drejtë kontrollohet në mërë totale nga Zoti Rama. Por, dhe sigurisht qeveria është problemi, sa më ju djathët, dhe keni drejtë diku. Po këtu kam përshtypje, zonja Kalari, që problemi është dhe opozita. Pa diskutim, është kupola, 32 vjeçare që unë kam quajtur kupol dhe i quaj regjimi post-komunist. Dhe në këtë regjim post-komunist futet dhe Rama, dhe Berisha dhe Meta. Këtu më është mbushur mendja plot, kam parë shumë gjëra nga koalicioni Berishës me Metën që s'më ka pëlqyer fare, dhe kam idenë që ka ardhur koha që ne të gjithë, duke futur dhe median, duke futur gazetarët, duke futur çdo njeri që është aktiv në jetën publike në Shqipëri, duhet të marrim një hapër para, ta çmontojmë kupolën në mënyrë absolute, që të tre. Duhet ikë në një pikë sepse për mendimin tim Shqipëria nuk merr dot frym. Domethënë është komplete suffocated, nuk ka jetë. Ti kthehemi kësaj, një nga arsyet pse ju jeni rikthyer këto ditë në Shqipëri,
është përpjeka juaj për të ngritur, për të ringritur lëvizjen konservatore. Për të ngritur. Nuk ka ekzistuar më para. S'ka ekzistuar. Asë djatha, ndoshta djatha e qendrës deri diku, por nuk më rezulton që ka pas një të djathtë të mirëfillt, ose nëse ka qenë duke u ngritur, këtë e kanë shkatruar. Nuk e kanë marrë të marrë jetë. Përse ndodh kjo? Përse ka ndodhur kjo? Po përse këtu e djatha kur nuk arriti dot të ketë fytyrën e saj të vërtetë? Se të rikthehemi prapë edhe 3 dekadave të fundit. Besoj tek shkresat e Katowicës. I besoni i des Katowicës? Besoj. Pra që elementet majtës u futën... Dhe ta them pse besoj, se kjo ka që një dokument që faktikisht e kanë nxjerrë Gorbaçovi. Dhe nuk e di sa e keni të qartë historinë se si u... Komunizmi nuk e hodhën Amerikanët. Ishin liderat e Jelcin të Rusisë që vendosu një ditë. Kishin mos marveshje mes tyre dhe thanë duhet ta shkatrojmë, për parë se ta shkatrojmë, si do jemi ne akoma në pushtet. Nga jo ka dalë Katowica, mënyra se si dhanë directions të tërë shteteve. Dhe kjo më ka bërë përshtypje me një mikun tim në Amerikë, që është me origjinë nga Polonia, i ati ishte një shkrimtar shumë i njohur në Poloni dhe shkrimtar shumë i njohur në Amerikë, konservator që hiku nga Polonia, defected. Dhe ai është shumë i merret shumë me politikën në Poloni, në Hungari, dhe më thëmë vjen her pasere në Europë. Dhe kishim një panel në një nga këto konferencët republikane, konservatore në Amerikë. Dhe ishte viti parë që unë i kisha dalë Berishës në krah. Dhe unë dhe ai kishim, po flisim për komunizmin. Unë dhe ai patëm një diskutim të gjatë, sepse ai thoshte si kishte presidenti Polonisë që doli direkt mbas komunizmit, që mori dhe... Lech Walesa. Mori dhe çmimin Nobel. Lech Walesa. Ky thoshte që ishte i vënë nga komunistët përpara. Dhe unë i thoja, valë nëse kishim këtë problem në Shqipëri. Dhe... Së pas këni qënë e informuar. Por nuk kam qënë se ishte i viti parë, sa për ta thash. Jo, e dipse, sepse me mua në intervjisën e ti të fundit, në 10-orë 2010, po besoj e ka thënë dhe më vëndet tjera, presidenti fundit komunisti Shqipërisë, Ramiz Alia, kur të regon të njëjarët e 10-orë 90, ta unë zgjodha Sali Berishën të shkon dhe të fliste me studentët. Pse? Sepse a ishte nga Veriu dhe drejtuset e protestës studentore ishin nga Veriu. Kjo është justifikimi që ka dhënë Ramiz Alia. Por po ti e që është në fakt, faktin betet, që Sali Berishën të studentët e ka quar Ramiz Alia. Një fakt që vetë Berisha se më onë. Po nëse është thjeshtë sepse shumica e studentëve ishin nga Veriu, edhe këta e besoj, dhe më thënë, do thua që jam naive. Pak. Pak do thua e nëse ma lejon. Mund të thua, shumë në kam thënë, nuk është gjeke që t'esh naive. Jo, nuk është, po. Këpërësysh, nuk është e bëllaj që t'esh. Jo, naive. Sinceritetit kalon në naivitet nështëta. Por nuk do të thotë gjë, pa ata e kam pas të besuar se mjeku i tyre në rrath të parë, dhe më thënë është një pun besimi, qofë se do t'i referosh kësaj. Por përsa për mendimin tim që Ramiz Alias kishtë për t'a lëshuar pushtetin duke pa pasur mundësi për t'u mbrojtur, sepse ne s'kishim masë të vrarë, kur ndryshoj regjimi, ishe shumë më smus, të tërë e din këto. Gjithë kemi qënë bërdal në atë ka. Dhe kam brojtur edhe e vetën, në më thënë në Ramiz Alia me Berishën, Ramiz Alia bëri burg, në qëse bëri ka bërë shumë pak. Bëri, jo, i bëri 3-4 vite burg i bëri, po nuk i bëri zonja kohelare, se këtu dalin pasaj dhe duhet të asim pak për thelbin e antikomunizmit, konservatorizmit që ju mbroni. I bëri ato vite burg Ramiz Alia, si që bëri dhe në Zhmija Hoxha, 3-4, por nuk i bërën në asë një akuzë, asë për krime, asë për tortura, u bë për prafët e përdora, mbaj mandat ato. Kjo është probleme maj madhë, kjo është fatkesia maj madhë që i kam bërë popullit shqiptar. Apo jo? Sepse ata duhet të ishin në mënyrë absolut e dënuar për të përkrime. Së paku hetuar, së paku hetuar, për djetra mirat vrarë, të persekutuar, të internuar, të bugosur. Po kjo pra ishte pjesa e Katowicës, që ti do me thënë e... Kjusotria pra, kjusotria ka qënë. Kjo ishte presidenti, kjo ishte pjot fuqishme asaj kohë, zonja Kohelare. Nuk ishim ne. Kjo ishte zotria që fitojnë e emër të antikomunizmit dhe duhet të kështë shkatruar, të kështë zhdukur komunizmin si fenomen.
Ju e thatë vetë, si ka mundësi që njerëz sot akoma besojnë tek enveri? Dhe keni drejt. Sepse se kemi futur dhe në... Dhe keni drejt, sepse ne sot enverizmin e kemi këmkrysh. Te Partia Demokratike, në Parlament, po donet e Partia Socialiste, po donet e Qeveria, janë gjitha të shenjat e autoritarizmit e enverojë, si dhe nuk është duken. Nuk është duken, sepse siç edhe unë ju thash, nga Ramizalia, kaluan të dikush tjetër. E mban mend në gjimnaz kemi pas një orë PPSH. Patjetër. Ajo PPSH-ja duhet ishte në mënyrë absolute kthyer prap PPSH, apo PPSH-ja historia e vërtetë. Në mënyrë kritike pra. Se pra në kritike. Nuk ndodhi kur. Po pse? Nuk u kur. Nuk është vonë. Këtu kam një dilemë. Tash po ta bëj Edi Rama, ajo do ishte diçka që do i kishim, nuk besoj se e bën. Kemi temi sinqert me ju, ndaj unë një bindje me shumë veta të tjerë që pavarësisht Zoti Rama është lideri i konsoliduarit të majtës shqiptare, është më pak i majtë se gjithë tjerë. Atë po mendoj tani këto po. Dhe me thënë vërtetën, apo jo, edhe nga lëvizjet që ai ka bërë. Sa fetën e ka marrë Ilir Meta kam idenë. Ja, ka mbajtur që Zoti Meta ka pasur gjithmonë. Ka pretenduar gjithmonë që është një i majt dok, pra, i vërtet. Tek puna e antikomunizmit, unë jam shumë dakord me ju që këtu duhet ishin bërë. Mbas 33 vjetër, zonë Kovalari, nuk besoj shumë që në këtë vënd ka ende hapsir temi elektorale antikomunizmi. Dhe këtu e në dilema që unë kam edhe për tezat që përdorin, edhe ata element të sinqert brënda partizë demokratike, të cilët flasin për një ngritje në një djathte. Po kur i dëgjoj mënyrën se si flasin, zonë Kovalari, duke si kur flasin për një të djathtë që tashmë ka vdekur. Sot djathat janë populista, ju e dini shumë mirë. Trump, është djath apo është populist? Populist, po është djath. Po është populist, është pragmatist, apo jo? Trump ka qenë gjithmonë konservator. Pavarësisht se i ka dhënë para Hillary Clintonit, që ka qenë normale, sepse ka qenë biznesmen, dhe gjithë biznesmenët e mbajnë mirë me të dy anët në politikë, që është diçka që është normale. Dhe jam e sigur ndodhe në Shqipëri, nuk është diçka dhe duhet ndodhë. Dhe më thënë, ajo është ideja e biznesit. Por, Trumpi ka qenë konservator për shumë arsye, sepse gjithmonë ka vënë interesin, ka folur vite për para, për interesin e Amerikës të parin, që është me cilën ai e ka shtyrë fushatën e 2016-ës. Do thua është i populiste tani, problemi... Nuk është, nuk është vlerësim i ftohtë, jo... Nuk e kam, pa diskutim. Pa diskutim, po kam iden që kjo populizmi u fut në fushatën e Trumpit 2016-ën më shumë nga Steve Bannon, i cili kishte lidhje edhe me populistët e që ishin në Angli faktikisht. Edhe në Europa, edhe në Europa. Berlusconi ka qenë nga të parat, Salvini më pak më vonë. Pra nuk është, edhe Meloni sot është prapë një lider populist. Është, sepse Meloni... Dhe nuk ka zëtë keqe me thënë vërtetë. Jo, jo, s'po e diskutojë, unë jam populiste që timi qartë. Problemi është që këtu kur flasim pra antikomunizmin, pas 33 vjetësh, është dhe që është memorje brezash, zonja Kovalari. Dhe kam përshtypjen që kur ti thua sot një 18 vjeçari, unë do vi këtu dhe të ngrejnë lëvizja antikomunizme, a i thotë, qëpar? Kjo është probleme. Pra nuk e kuptam. Nuk kjo është probleme. Se këtu nuk është punuar si që punuar në Gjermaninë Perëndimore apo në Gjermaninë e Bashkuar, ku, siç e tha dhe ju, kishte orë të historisë për komunizmin, nuk thyen orë kritike për... Ne duhet a bëjmë atë PPSH-n, atë orën e PPSH-s duhet futet në mënyrë absolute në gjimnaze, në mos më herët, të flitet në ratë të parë për historinë, për para 1924, dhe pastaj çfarë hoqën në shqiptarët gjatë kohës së komunizmit, sepse në po ta marrim holl u shkatrua një klasë intelektuale shqiptarëve dhe pasojat e asaj ne ndjejmë dhe sot. Po ta marrim holl, kështu që kjo për shembull është diçka që kur ne t'ja dalim në 2025-ën, kjo do jetë një nga gjërat kryesore që do bëhet. Dhe kjo është një gjyë që desantis... Kur thoni ne, kush jeni ju, zonja Kovalari? Opozita, pa Ilir Metën, pa LSI-n. Me Sali Berishën? Jo. Me Lulzim Bashën? Mundet. Që ne kërë reflektim dhe Zotit Bashën? Nuk kam reflektim, vetëm më knajqë fakti që u kësue se tani jam tek pjesë e argëtimet që është kësue Lulzim Bashën, si që janë të gjithë, dhe është pak në dryshë. E kemi marë mënur gazmore, e kemi marë reflektimin. Po shumë mirë, sepse jem të një vëllodur. Po ka dhe një tragedi nga pasë,
ka apo është një luftë për opozitën. Tash kjo është një luftë që Lul Basha duhet ta marrë me Sali Berishën, që timi qak, se tani u kthyen prapë në arenë të dy. Ilir Meta mori çka kishte për të marrë nga PD-ja. Tani po fuqizon partin financiarisht Kamiden, se kjo ishte gjitha që do mbonte dhe do bëhet gati për 2025. Luli vendosi të vinte. Shanset janë të bëhen kryetar dhe dikush po më pyeste çfarë mendoj dhe unë jam gati të argëtohem në këtë pikë. Tani i bie vetëm atyre dyve. Lore të bëjnë çfarë do bëjnë. Ne vetëm e shikojmë, urojmë mos jetë domosdoshmë. Pa ju nuk do përfshiheni në këtë në luftën e tyre, në absolut. Jo, në luftën e tyre kam shiko, unë të doja ta shikoj PD-n të bashkuar. Dhe me thënë, ideale për mua, nuk do të ishte që unë të isha partin konservatore dhe të luftoja PD-n, në mënyrë absolute jo, sidomos baza, baza do të bashkohet. Problemi janë gjithë këta on top. Gjithashtu nuk është se kam si dëshirë që me që këta do zien, unë mund të dal dhe fare mirë mund të dal dhe të bashkoj, do të thonë në një formë mund të ishte edhe zgjidhja më e mirë. Ose mund të përfitoni për shkak se janë qindra mijëra vota që nuk kanë votuar as Partinë Demokratike Zyrtare, as Poltoren. Ai është ai është fokusi, janë gati 250-300.000 veta. Duhet të jenë më tepër se ka, duhet të jenë më tepër. Elektoratin e vjetër, ëh, nuk po flas për pakënaqësi të ri. Dua elektoratin gri, duhet të tërheq fakultetet, gjimnazet, se fillon që nga mosha 17-18 vjeç, duhet të kemi si target, dhe shumicën e heshtur që janë super të lodhur, ose atë pjesë të, se ka shumë probleme, ka njerëz që nuk duhet ngatrohen se janë kanë qenë me PD-n për një kohë gjatë, dhe janë njerëz që nuk duhet ngatrohen se punojnë për Edi Ramën. Po them Edi Ramën se qeveria është Edi Rama, është bërë në një ndërmarrje super të madhe që të tërë punojnë për mbretin. Dhe mbretin duhet ta nxjerrim me jashtë lojë që të kemi një ndryshim në Shqipëri në përgjithësi, po këto dy janë shumë problematike për ta marrë, për të fituar. E vetmja mënyrë që mund të fitosh këto ndoshta nuk e merr mbështetjen gjatë viteve të fushatës, por kur shkojnë në që votojnë, që duhet të jetë vota e fshehtë, ka mundësi që e merr votën aty siç ndodhi në Amerikë. Shumë demokrat votuan për Trumpin në 2020-ën, gjithashtu jo vetëm 2016-ën. Kështu që mund ta kemi këtë situatë në 2025-ën në Shqipëri. Pra ju po thoni që do të ngrini një parti të re politike. Momentalisht është lëvizja. Që do të thotë cilë është ndryshimi në midis? Ndryshimi është që mund të kthehet në partinë në çdo moment, ose mund të jetë e hapur për një bashkim me bazën e PD-s, në mënyrë që opozita të forcohet në një të vetme, okay? Sepse ajo është e gjitha, sepse 2025 ne të ndarë në këtë farfejë që jemi sot nuk e fitojmë kurrë. As ne. E tregoi 14 maj. Pa diskutim, as Lul Basha, Berisha me metër një jo, Berisha vetëm do kishte shanse më të mira vetëm, kam idem për 14 maj, pa nëse nuk ishte ngatruar me Ilir Metën. Por në këtë gjendje ne nuk e fitojmë dhe dinë gjithë. Dhe më i kënaqur për këtë padyshim është Edi Rama, është Partia Socialiste. Tashti këtu do ketë shumë probleme se kemi ego në disa individve në mes. Do të thënë Berisha ka një ego shumë të fortë, okay? Dhe problemi është që ne nuk mund ta lëmë më ego në dikujt të vendosë fatet e këtij vendi. Okay? Ose do jemi në këtë, ju do jeni në rast të parë në të njëjtën pozitë për një 10 vjeçar tjetër. Njerëzit janë lodhur me Ramën, njerëzit janë lodhur me oligarkët në Shqipëri, njerëzit janë lodhur me Sali Berishën, janë lodhur me Lulzim Bashën, me Ilir Metën, po duhet ndryshuar. Si këtë fiksim ka shqipër të kumë Ilir Metës? Sepse... Se, me thënë vërtetën... E respektoj politikisht, bindjet e tij politike. Si pragmatist është i fortë, si politikan pragmatist është i fortë. Ilir Meta është shumë finak në politikë. Ka një aset, sepse gruan e ka në politikë gjithashtu, dhe ajo të jep një fuqi, të jep një mbështetje shumë të fortë. Por e di për fakt që, jo vetëm e di për fakt, po edhe kam verifikuar në vitin e fundit, një vit e gjysëm, një vit ndoshta, që a i do të të merte PD-n, kontrolin PD-s, dhe me Sali Berishën... E keni të provuar këtë që e kërkon të merte PD-n? E kam të provuar, nuk provohet, por shumë veta pan të njëtë një që unë kisha ko që flisja. Unë e thashtër që vjetë në verë dhe pastaj të gjithë filluan të flisin për këtë se e pan, se po e ekspozove, pak njerëzit fillojnë që shikojnë. Dhe mbi të tëra, gjithë sulmet e mia dhe sulmet më të ndyra që unë kam pas në jetën time, kanë filluar vjetë në verë dhe kanë qenë gjithë të Ilirë dhe Monikës. Okay? Berisha ka përgabimin që nuk i ndaloj, nuk bërë asë një gjithë i ndaloj, por klani Berishës nuk më ka sulmuar në jam, keni sulmuar
Juve më kanë sulmuar, kjo është televizion e Karlo Bollino, zëmë thënë gjithë majtë është. Kritikuar. Viti... Kritikuar. Mirë, sulmë është a ise. Ka ndryshim. Kisha Juve dhe kisha klanin e... Ka kritika nga kisha dhe klanin e Lulzim Bashës. Do më thënë kisha këta që më sulmonin. Ata po sulmonin. Po. Pastaj nga kjo u këthyje, sepse unë po... po... Zënë Galari, unë atere, duke eqër deklaratat emocionalit, si atë janë momentale dhe haroa... Ka ato që punë blokove të mua në Twitter, okej? Okay? do të shblokoj pas pak. Nuk blokova, juve, blokova një mënyrë komunikimi që mendoj nuk duhet ta bënim ne, dy pavarësisht pozicionet po, dhe që kishë. U bë, dhe unë prandaj e bërë që ta ndërprise, sepse nuk doja që të shkonde më. Ne, se kjo është problem, e kemi zgjidhur, e kemi kaluar. We overpass that. Po, ideja është që, edhe atëherë, unë në thelb, thoja gjërat që po thoni ju sot. Kuptoj, por unë s'kam qenë atje, do më thënë... Jo, tem, duke hequr ato që ju quani një sulme, për që unë nuk me në që një sulme, në thelb, ne grup temi njerëzish që nuk kemi temi ngarkesa realisht personale me asë kënd, sepse nuk kemi, unë klasë për veden time, nuk kemi tjetur me interesa ekonomika apo diçka tjetër, ne dim sepse e njojmë Shqipërinë nga avër, dhe ne, në televizat Zoti Berisha, pam pikrisht ato që ju po thoni sot, që ati intereson vetëm vetja ti, vetëm karriera ti, dhe vetëm egoja ti në rastin më të mirë. Ne këto kemi thënë. Se kishë një mundësi të bënd të ndryshimin, e tha që të bënd të ndryshimin, unë e parabesova me shumë... me shumë sinceritet. Kisha një... E para që do i jepja benefitin e... the benefit of the doubt, se thonë, të dyshimit. E ke parasysh gjithmonë ti do të japësh atë të parin. Edhe zgënjesh, okej, mund zgënjesh shumë keq, po ti më mirë të aprovosh se mos aprovosh, që i themin e, më mirë të umbërsh dhe të aprovosh se mos aprovosh fare. Dhe ajo, si përfundi, dhe më thënë, gjë pozitive nga gjitha ajo, doli që unë po këthen dhe do e bëjdo në dëhari këta. Në një forma për një tjetër, një ndryshim, unë në 2025 një do shifë një ndryshim, do jetë nga brënda, do jetë nga jashtë. Pak rëndësi ka, po që të bëhet, ditja u garantoj, ka i sepse e kam aq forcë dhe kam aq vullnet, se duhet vullnet, duhet aftësi, duhet lidhjet, unë lidhjet i kam, aty ku duhet, në vëndet ku duhet, për të bërë një ndryshim, për cilë një ndryshim në Shqipëri. Dhe është era e parë që unë kam qënë, të pak nëse liberisha mua matëroj që i vëmëndi masolli në Shqipëri, duhet them këta. Se unë e kam thënë këtyre në fidhim, unë në 23 vjetë, 20 ditë kam qënë në Shqipëri. Realisht, dhe më thënë 20 ditë. Tre herë nga një avë, kanë qënë 20 ditë. Dhe kur jam kësyrë në shtator të 2021-shit, gjëja parë që mua më ka bërë përshtypje, në folturën e parë, nuk kisha kohë të dilja, dhe më thënë kisha arë, si për shumë sot dhe nesër kisha folturën e parë, dhe vetëm e gjithë që mua më ranë nësy që tërë njerës e që ishën atë salë, duke shenë të mërësisht të varëfër. Të mërësisht, sepse ti shikon, jo vetëm veshjen, shikon mënyrën e komunikimit, shikon e qëfar flisnin, dhe mbajman që dollim nga folturja parë dhe nga që të tërë ju hollën Berishës e mbanin e njërën tjetër, mua më hoqën dhe më futën makinë dhe hika e para, kështu që më mërë në telefon Berisha gjithë rrugës dhe thotë, si të dukë. A i prisa entuziasmin, se kuptohet. Dhe vetëme, e para gjithë që i thashë është më duken shumë të varëfër. Dhe a i nuk e pritja të ndaloj, sepse ju jeni mësuar se jeni gjithë kohën këtu. Po të vishë mas ka qëkosh dhe të qëkosh që 32 vjetë, njerëzit ishë në Vlorë, ishte në Vlorë, ishte e para. Dhe më thënë është një qytet që është mirë deri diku financiarisht, dhe më thënë Vlorë ka ndryshuar komplet. Ajo nuk me iku nga mëndja dhe për herë të parë fillova të kuptoja që që pëndohë me Shqipërinë. Pastaj, dy vjetë më vonë kuptova si kemi arritur në atë pikë, si ka mundësi që kemi, se 3 milione duhet ishim për një small Monaco, ti të shko në jugë është fantastike, shko në veri është fantastike, ushqimi është fantastik, njerëzit janë të butë, klima fantastike. Jo, vetë me gjithë qalonë është temi politika, me thëmë vërtetën, që qalonë më shumë. Politika, se ti kishe futur, politika sepse në rrasë të parë, biznesi fokusohet, po thamë oligarkët, po tek një grupë shumë i vogë njerëzish, ti nuk shpërndanë mundësin, nuk po them paranë, sa jo ishte do ishte socialiste. Kujtës, fizisë e majtë. Po pra, jo, mundësin, opportunity, sepse aq duhet t'i apësh ti si konservator, kjo mungon këtu, konkurenca mungon këtu, ti ke bizneset që nuk ndërtojnë do të mësës marrin leje ndërtimi dhe duhet shkojnë në një person që në marrin leje ndërtimi, dhe më thonë, një shkatrim të talë të gjdo loj biznesi, kështu që
që është ajo që na ka lënë, që ka lënë popullin e varfër, dhe pastaj thotë Edi Rama, po mirë, ne po ndërtojmë këtë, po ndërtojmë, ju ndërtoni, se u bë si puna e ndërorgjës që e mos u qani shumë se ndërtuam shkolla, ndërtuam rrugë. Po sapo thashë po, mirë, ka ndryshuar. Po një po mirë, pra, vlora ka ndryshuar, por kjo nuk mjafton se ti e ke popullin 3 milion veti, dhe i ke akoma të varfër. I ke njerëzit pa dhëmë në kohë, se nuk paguajnë dot as ato, nuk kanë pensione të mbajnë ilaçe, domethënë është një skandal. Për një vend si Shqipëria, si ka mundësi që jemi në këtë pikë? Zëra Galari, ju thatë që keni lidhje të duhura dhe kontakte të duhura jashtë. Për të mbështetur ju për të bërë ndryshimin 2000. Jo për të mbështetur vetëm mua, po për të mbështetur gjithë ndryshimin në Shqipëri që timet sakt. Okej. Kam një pyetje që prapë lidhet te kjo është e fundit me zotin Berisha, nuk e bëjmë më. Ju nëse më lejoni të bëjmë vlerësim i dhatë zotit Berisha, qenë që atij mungonte më shumë. Që ishte? Që kishte për krah atij, të jemi një person me kontakte në politikën amerikane. Dhe ju gjendët ati pranë. Dhe ishte pjesë e Partisë Republikane dhe akoma është që e dinë në shumica. Dhe kush është? Unë isha pjesë, dhe janë pjesë e Partisë Republikane. Jeni aktivistë e Partisë Republikane. Dhe ju i dhatë Berishës temi ato që ati duhe më shumë në tome. Pikërisht. Ishte oksigeni që ati më shumë. Pa, pikërisht. Sot pas 2 vjetësh, ndjeni e përdorë për ti? Shumë a bëjnë këtë pyetjen dhe them që unë jam përdorë me vedashja. Në me thënë e dija që ati kjo intereson të figura ime dhe unë që gati ta jepja dhe e kam bërë me vedjet plotë. Në me thënë, kjo ishte e qarë se nuk është se jam budolaj që dhe po shkoj po flasë për konservatorizm, jo. Unë e dija që në ndërtoja e kisha folur me të, e kisha pyetur nëse ishte gati t'ja merrte Lulzim Bashës, sepse unë doja që Lulzim Basha të hikte mbas humbjes, a i bëri zgjedhjet e veta në qershor 2021-shit, dhe unë e dija që këto këshin bërë hile pa fund në atë zgjedhje, dhe doja që në atë pika i tjep të dorëheqen me drejtë, si që kanë folur shumë veta për këta. Kështu që unë, kur erdhi i Berisha që po kthej, e parë si gjë pozitive, sepse të tërëm thonim, vetëm Berisha më të e heqi Lulzim Bashës. Kështu që shikoja të pikë që a i do të hishte, do bëj kryetari Partisë Demokratike. Luli ishte do hikte, Berisha deri në një farë pike se 77 vjeç, sa do më thonë në një farë forme dhe do hikte edhe vetë, dhe do fillon të ndryshimi real në Partinë Demokratike që do ndryshon të për të mirë dhe të forcon të opozitën e të tjera. Kështu që unë me vedashje e lashtë që të shfrytëzohesha, por kishim një understanding, një mirë kuptim, që a i do të akcente PD në PD konservatore. Kjo ka qenë një nga gjërat kryesore që unë kam folur në takimin e parë tonin, sepse unë për herë të parë, se Liberishën e kam takuar në shtator 2021-shit. Në me thëmë për parë, sigurisht që e dija sigur që ishte se Liberishë, kështë shumë respekt, kështë folin në telefon, basi u bënë në grata, por që për herë të parë e kam takuar në shtator 2021-shit dhe gjë parë, një dit para foltores parë, ditën që kam ardhur, diskutimi kryesor ka qenë që ai do e kthente në Partinë Konservatore. Më foli për konservatorizmin si e beson të aji, të djathën si e beson të aji, fliste për Reagan, që e kishte lexuar shpesh, dhe unë i thash që, okej, Reagan është vërtet konservator, dhe më thani djathë, dhe qosha ti apo jo, dhe kam qënë në një biset shumë gjatë, dhe risa e pranoj që dhe e bënte, dhe unë e besova se s'kisha arqe, pëse më se besoja. Në Amerikë njerëzit nuk janë, nuk të thonë gjëra thjesht për momentin. E ke parasysh sidomos kur i flasim në këtë nivel, domethënë që ai është një njeri me shumë i lartë kur vjen puna në politikën shqiptare. Nuk ndodhi dhe that's okay. Ndoshta duhet të vi unë ta kthej, edhe do ta kthej, do ta bëj ndryshimin. Edhe mbasi ta kthej, mund të themi mirupafshim dhe të ikë prapë në Amerikë, me që jam amerikane. Pra, ju e keni mision, nuk e keni... është mision, pa diskutim. Nuk e kam karierë, kjo nuk është karierë për mua. Nuk më intereson kjo karriera. Se po t'ishe për karierë, do kësha ndetur me Berishën, do isha bërë me në kresi e njërën tjetë. Pa, do të oferta për qënë drejtuse e partis? Drejtuse jo, po pozicionet lartë me Berishën. Ose nën Berishën, në kuptime, në... Pa diskutim, edhe për këshidhin kombëtar, dhe kam thënë jo, nuk isha asnjë interes, nuk kam pas atëherë, nuk kam tani për kryetare, prandaj s'kam vënë asnjë kryetare akoma në lëvizjen që kam filluar dhe nuk e di, mund ta bëj si bord, nuk dua ta heq këtë konceptin e karikeve, që këtu merret vetëm si për punë pazari, se për pazari kanë gjithë kariket në përpartit. Zëra Valori, na flisni pak për dy Amerikat, Amerikën që njohim ne dhe Amerikën që njihni ju, që duhet ta njihni më mirë. Cila është Amerika që njihni ju? Po Amerika që njohim ne është Amerika e shpallur sa Liberation non grata, është Amerika që i thotë Joe Bidenit?
Jo, po edhe Richard Grenell. Shkum ka Richard Grenell? Ja, nëse më lejoni ta shpjegoj, i cili ka për shembull në raport me zotin Kurti, ka disa javë që kritikon ata ashpër për linjën që ai ka marrë, që zoti Grenell është një linjë anti-amerikane. Pra kjo është Amerika që ne njohim, që është Amerika që i thotë shqiptarëve që ndroni pas meje dhe më ndiqni mua. Sepse unë ju mbroj juve më mirë se shmbroni ju dot veten tuaj. Unë kështu e kuptoj Amerikën. Tani, cila është Amerika që duhet njohim ne, që nuk e njohim akoma? Ajo që ju thoni që është pas jush. Shiko, Amerika e kove të fundit, të më thënë, ka një ndryshim të shumë të madhë midis Amerikës e Joe Bidenit dhe Amerikën e Republikanëve. Amerika e Joe Bidenit, apo e Obamas, apo e Clinton, kanë qënë, kam funksionuar për interesat të veçantë, gjithashtu, i cili është dhe rast e Shqipërisë. Shqipëria është përdorur dhe është dhënë dhurat individve si George Soros, që të jemi të qartë për këtë. Dhe Amerikanët nuk kanë pasur një interes madh për Shqipërinë. E kanë dashur, Kosovën e kanë ndihmuar në maksimum, okay? Me gjithë unë mendoj që Bill Clinton e ka bërë këtë sepse kështë problemet e veta në atë kohë dhe pak rëndësi ka. Ne na interesojë rezultate. Pa diskutim, dhe më të ne ishim bekuar që ndolli, po të marim hol-hol. Rob Munika, le ta themi. Po Rob, pa diskutim, asaj duhet e bëjë një statuin në kohë në Prishtinë. Bje fjallë. Okej, po e kam fjallën, janë indiferent dhe i nesh, sepse nuk kanë, nuk shofin e benefit malë. Dhe gjdo gjë loja e diplomatve që është bërë në Shqipëri, nuk po them Kosovë, Kosova është diçka tjetër, sidomos këto 20 vitet e fundit, është bërë vetëm në bazë të interesave, shumica të interesave të George Sorosit. Ai e ka influencën, e ka pas influencën, dhe gjdo sekretar shteti përveç atyre të republikanve, George Soros i ka pasur shumë afër vetës. Okay? Dhe po të shofësh njerëzit që kanë të bëjnë me politikën shqiptare që vinë nga departamenti shtetit, janë ato rrethet e jo të gjithë. Po të George Soros e jo, duhet ta kuptosh kështu. Do të thënë, thell, Amerika nuk ka pasur interes të madh që të merret me Shqipërinë. Për shembull, kur thonin, pse Yuri Kim është në Shqipëri, pse e vuri Trumpi, Trumpi se ka ditë fare, asë nuk i ka interesuar, i ka në rezimen, nëse ja ka në rezimen, ka thënë, fajnë, është betuar në kongres, e? Po sigurisht se të gjitha ty konfirmojnë në Senat. Ju e dini shumë mirë që komisioni jashtëm është bipartizan, nuk është një komision ku vendosë shumica demokrate apo shumica republikane. Aty, ata vlerësojnë interesat kombëtare dhe zonja Kim është votbesuar nga një komision bipartizan. Është konfirmuar nga Senati. Është Senati, është një brenda në Senati, i konfirmojnë, nuk kanë parë një arsye pse ta hedhin, por gjithashtu nuk kanë pasur një interes të madh për Shqipërinë sepse ti duhet shofësh për kushtet bëhet fjalë në mënyrë që ta shoh. Çfarë interesi kanë ata në Shqipëri? Okej? Tashi ka një gjë tjetër që nëse ti lobon për një gjë të caktuar, shteti lobon për një gjë të caktuar në administratën e caktuar, si që ishte rasti që bërë Luizin Basha, për shumull me në 2017-ën, kur Trump ishte në White House, atëre mund të marri një form tjetër, gjërat mund të bëhen më shumë në për benefit të Shqipërisë. Okay? Pra ne i them, kur ju flisni se si e shikoni ju Shqipërinë, unë ju them që ju nuk shifni, dhe më thënë, një shumë në larë nga jo që shofim ne. Pra ne po të them, trotës, që unë e shofë që interesi Amerikës, nuk ka qëndojnë gjë shumë e madhe dhe të tërë njerëzit që janë njësur këtu, janë njësur në bas të lëbimeve të interesave speciale, që janë, që sa për e thash. Që interesi ka George Soros me Shqipëri? Come on. Realisht, e kam me sinceritet. Kjo është, për mirë, sa zyra ka George Soros në Shqipëri, në Serbi, në Kosovë, dhe më thënë në Balkan? Jo, dakord, me Shqipëri, për thashë. Që interesi ka? Në që se ti nuk e di që janë rajon, a i ka një 5-6 zyra, vetëm në Balkan. Dhe pasaj në pjesën tjetër të Europës, a i ka 2, maksimumi 3-2. Një ka në Angli, dhe një nuk e dim, së më kujtojtë pe ka dikuat i lartë të North, të Europës. Kjo të regonë se sa i përqëndruar a i ka ishe në Balkan. Dhe përmendimin tim është, sepse a i ka pasur interesin, ka pasur mundësin, që të bëjt të gjitha eksperimentet e veta, dhe ka pasur mundësin të fuqizohet në Balkan, okej, sepse përmendimin tim, loja e George Sorosit kanë qënë që në Amerikë ka supportuar me para shumë politikanë në Kongres, në sidomos Departamentin e Shtetit, dhe duke pasur akses të Departamentin e Shtetit,
Ai ka marrë projektet e dynjas për të shtyrë sërish politikën e ti në vëndet e Europës e Lindjes. Ma kuptan? Dhe shuka, ai e shumë e zgjuar. Nëse i mendoni se ai ka hargjuar shumë nga parat e veta, ai nuk ka hargjuar shumë nga parat e veta. Ai, për shumë në, Shqip, në Amerika, ka super PACs, që i themi ne, okay? Që ti mbledh lekët e të tjerve. Në më thënë, ai një faq njërë, sa mbledhin para gjithkonë, dhe hargjon lekët e të tjerve për të supportuar dhe për të mbështetur politikanët në Kongres. Dhe më vonë DA-s, do më thënë si quet District Attorneys, prokurorët e shteteve. E shteteve që janë bluj, do më thënë që janë demokrat, dhe ata pasaj kanë shtyrë politikat e tyre në kuptimin Nobel Reform, zirnin kriminal, ato kriminalët, për arsye të shumëta. Pa le dhe ta temi të rashdalim të pytejme, mbështetja juaj më shumë mbështetja vjen nga Partia Republikane. Mbështetja ime thua? Po, ndaj jush, ndaj lëvizjes tuaj. Po sigurisht, s'kam lidhje fare, unë as duhet ngatrohem me demokratët e Amerikës, sidomos demokratët e sotshëm. Por jam tifoze e Robert Kennedy që, Jr. që ka hedhur, domethënë për kandidaturën dhe uroj të fitoj, sepse Partia Demokratike në Amerikë, që është e majta, ka nevojë për common sense. Edhe këtë e ndjenë dhe demokratët vetë. Dhe ne, si republikan, duam një lojë jo që shkon në ekstreme, se në momentalisht kemi që në ekstreme, në katër, po them, 10 vjeçarin e fundit, dhe qka që e ka thelluar shumë Obama për mendimin tim. Për para, demokratët nuk kanë që në këtë farfe, dhe më dhe ka pasur një seriositet edhe nga ana e demokratëve dhe kjo ka hikur, është shkrirë, është abuzuar në maksimum, dhe sot jemi ku jemi. Kemi një të majtë shumë ekstreme dhe kemi dhe një të ndjatë ekstreme, se dhe ne kemi të ekstreme tona që shumit që ka nese për qenë. Kemi dhe rhinos që i themi ne, të ndjatët që janë në qëndër dhe janë gjithkohën me demokratët, dhe më thëmë pa ishte korruptuar se pjesa tjetër e demokratëve në Kongres. Dhe më thëmë, probleme ka pa fund, por problemi më i madhë është që common sense duhet të mbizotroj në politikë, pavarësisht në cilën anë të politikës ja. E njëta gjë është dhe në Shqipëri, në Shqipëri është pak, duhet prandaj them që duhet luftuar e gjithë kupola, nuk është vetëm... Cila është, kam pyetje fundit, cila është lëvizja juaj e radhës? Çfarë do bëj next? Mbledhja e individëve, sidomos nga diaspora, po e filloj nga diaspora, kam... Duhet të sjellë të paktën 40-50 veta nëse ka mundësi, që do thonë, disish puna në dorim dhe pse mos futemi në zgjedhjet e 2025-s. Dua njerëz që nuk kanë ardhur në Amerikë ose në Europë 5 vitet e fundit, po kanë 30, 25 vjet deri në 30 vjet. Pra valja parë migratore. Po, sepse ata janë financiarisht, ata janë më sound, domethënë janë stabilizuar dhe nuk kanë nevojë që të vinë këtu dhe të shohin këtë si karrierë politike për të bërë para. Dhe janë njerëz që vërtet janë patriot, gjë që në Shqipëri nuk kuptohet fare. Kur thua që je patriot ose ke interesin e Shqipërisë parin, po solla njerëz të tjerë si vetja ime që kanë vërtet duan të shohin një ndryshim dhe do e marrin mundimin dhe kam deri tani kam disa veta që do e bëjnë. Kam idenë që e para do ngjalli shpresën, e dyta që mund bëjnë një ndryshim real, sepse vetëm mendimi nga jashtë mund të arrijm. Sidomos populli për ta ngritur popullin, populli këtu nuk të ngrihet më, se nuk kanë më besë, nuk kanë besim. Dhe me sigurt që edhe tek unë ka, domethënë një dozë janë skeptik, por që kam idenë që me kalimin e kohës doja arrit të sheshoj, dhe uroj që të mbledh jo vetëm demokratët, por dhe socialistët, dhe elektoratin gri, dhe njerëzit e medjes, dhe më thënë gjdo njëri që do një ndryshim real, dhe ju ka ardhur në majtë të hundës dhe nuk kanë zgjidhje, se këtu nuk kanë një zgjidhje njerëzit, po të shumit të thonë nuk kam më shpresë. Kë, njëzit tonë kë, ku da vëmë gjishtë? Po pra, nuk janë indiferent dhe nuk kanë besim, kështu që po të filloj nga diaspora me njërës që janë financiarisht në regullë në Amerikë dhe vërtet duan të abojnë, është gjithja maj mirë. Nuk është kolaj gjesh 20 veta, asë dhe të flasës me kaj shumë, dhe të flasës me 500 veta që gjesh 20 veta të sakt, dhe pasaj duhet të kemë edhe një grupë bërna mundësive intelektual nga Shqipëria dhe të rinjë, dua gogja të rinjë, sepse ta ka një sinceritet rinia, për shumë, e ke presurisht e ndjenë që duan ndryshime për vetën e tyre dhe kanë një sinceritetin, janë pak akomandë, më thënë, që ndërojnë, dhe kure kalonë atë moshën, pasaj që vjen të moshën jo, ne jemi në qikë më realist, kemi zbritur në tokë, në atë kohë dhe themi një minutë, se kjo mund funksionoj, apo jo,
Por mendimin ton, unë preferoj të kem këta që ndërojnë, edhe vetëm ne i mbajmë në kontrol sa për të çuar aty ku duhet të çojmë. E ke parasysh se vetëm ai ka fuqin. Kush e ndryshoi sistemin, regjimin politik në Shqipëri në energjia e trime, po. Po, ishin ata që u futën në grevë, nëse mban mend, 3 ditë sa ndejtën pa ngrënë, të gjithë bashkë pa ngrënë, duke se nuk kanë asnjë gjë, po ndejtën 3 ditë. Po duhet kesh atë lloj energjie, dhe ai lloj energjie se mund vjen nga rinia dhe Sibelin Kliçi për shumë, iri. Ok. Deri tani po ndroja mendje për ty. Me këtë fund të duket se do dal. Ne bëj jo ai ditë, e kuptoj, por shaka e hidhur kur jemi në një gjendje politike të tillë, kështu që jo. Po përgjigjja është jo, nuk jo për Ibelin Kliçi, sepse ai është komplet i urit me manipulimin. Unë dua njerëz që s'kan qenë fare në politikë. Edhe ata që do vinë nga diaspora s'kan qenë të lidhur me politikën dhe s'kan qenë të lidhur me politikën në Shqipëri. Kështu që këta njerëz që do bëjnë ndryshimin, do ngrenë popullin shqiptar, do ngrenë shpresën që të fillojnë të aktivizohen njerëz, sepse ty nuk të ngrenë njerëzit në Shqipëri, të shohin sikur ke 7 koka. Evi, nëse më lejon të uroj sukses në këtë sfidë, është e vështirë. Është shumë e vështirë, por energjitë janë, vetëm duhet dikush që të ditë mbledhje ato. Kështu që të uroj sukses, faleminderit që më mbas sot, dhe më qemi Common Sense me njerë do të zhbllokoj nga Twitter. Mirë do bëja, faleminderit shumë, faleminderit. Ishim Evi Kokalari, të bisedë interesante për sfidën e saj, në duket pa mundur për ngjalljen e djathtës në Shqipëri. Rikthehemi pas pak dhe të flasim për hallet tona, ose më sakt për hallet tona të shkaktuara nga tjerët, kësaj radhe nga iranianët. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në program për të folur për një ngjarje tjetër, atë të dy ditëve më parë kur në Manës, në atë qytet temi të ri të ngritur prej vitit 2016-2017, ku strahohen spaku 2500 mujahidin të lëvizjes MEK, një lëvizje opozitare me regjimin e Ayatollahëve në Iran, policia mori një aksion në fakt të papritur, por që më pas u shpjegua nga drejtori i policisë i organizuar me drejtuesit për të kontroluar kampin. Arsyeja më pas u zbulua kur televizionet e media nxorën akuzat e spaku, cilat flisnin për një ngjarje të rëndë. Fakti që sulmi i Iranit, sulmi kibernetik i vitit kaluar, i cili thuajse paralizoi temin çdo funksion online të shtetit shqiptar, kishte ardhur si retaliation, pra si në farë mënyrë si një akt kundërveprues, reagues i Iranit ndaj një sulmi kibernetik që kishte ardhur pikërisht nga kampi i MEK. Akuzat janë shumë të rënda, ndërkohë pamë dhe pamje, cilat ishin të papritura, përleshje midis mujahidinëve dhe policisë, dhe më pas pretendimet e tyre se nga këto përleshje kishte vdekur një burr 78 vjeçar. Por tjetër sot, policia dhe prokuroria po forcojnë temi bindjen dhe temi ndoshta dhe akuzën penale se vdekja e këti personi kishtë ndodhë më herët dhe se ajo u përdor nga njerëzit e MEK pikrish për të justifikuar ndërhyrjen e policisë. Për të folur për këtë çështje cila është ka karakter pa tjetër çështje sigurisë kombëtare, karakter kriminal, por dhe politik, për të folur dhe për deputetën e përgjigjet e pyetjes, çfarë do bëhet me MEK, ata duhet që ndronin ata në Shqipëri pas asaj që ka ndodhur. Sot me mua në studio janë Arjan Durmishi, specialist i çështjeve të sigurisë kombëtare dhe ndërkombëtare. Më bërëm Arjan, faleminderit që më sot nesi. Etleva Delia, gazetare e njohur e Kronikës, pranë ABC, televizionit ABC dhe autore e programit investigativ Gjërat Tona. Më bërëm Etleva, është nesi që jemi më sot. Edvin Kulluri, më bërëm Kulluri dhe Skënder Minxhozi, dy të ftuarët e mi të përhershëm. Po në fakt, doja ta nisja me ju, zoti Durmishi, ju keni qenë kritik me sa më kujtohet mua, i ftohtë po i hershëm i pranisë MEK-ve në Shqipëri. A mund thuhet që koha ju dha drejt? Po, arsyeja pse unë kam qenë kritik, domethënë meqense kishte një lloj entuziazmi në kohën kur MEK-u pranua në Shqipëri, konsiderohej si një lloj arritje për Shqipërinë për nga që u rreshtua, po themi në krahët e partnerëve të tjerë që kesh një retorikë e përdorur shpesh. Ajo arsyetimi që unë nxora në atë kohë kishte të bënte me vetë profilin e kësaj organizate, cila që kurse është krijuar në mes në viteve 60, vazhdimisht gjatë gjithë ekzistencës saj ka shfaqur paqëndrueshmëri, sepse vetë
formatimi ideologjik i saj është një lloj miksi midis komunizmit, islamizmit dhe feminizmit. Dhe për arsye sepse e ka shfaqur këtë identitet hibrid duke devijuar sipas rrethanave fillimisht duke qenë kundërshtare e regjimit Shahut në Iran dhe pastaj duke qenë dhe kundërshtare vet Komeinit, duke kryer një sër atentatesh në listë zezë Qeverisë së Bashkuara së organizatorëve. Po më vonë pastaj po themi vet aty në Iran një sër atentatesh përgjese për vrasjen e kryeministrit dhe presidentit të Iranit. Është përzën disa herë nga disa vënde, u strehuan në Francë në mesin viteve 80, Franca i përzuri dhe përfunduan në kampin Ashraf dhe nga aty ku i morën. Pra nga një loj profilimi i kësa organizate, sigurisht dhe kjo loj paqëndrueshmëri e tyre, nuk është se unë kisha bërë një parashikim, si thua, shumë të malë, sepse dije që ishe, do të ishte çështje kohe deri sa ku ata do të reflektonin këtë loj paqëndrueshmëri. E të leva ti po merresh me këtë çështje, me sa di unë. Akuzat e SPAK-ut, dhe kjo paralelisht edhe me hetimin e ri pas ngjarjeve të ditës së martë, fakti që të pak në dyshimet janë që vdekja e personit ka qenë më e hershme, dhe ajo paraprakisht ashtu. U përdor. Pra ka diçka të vërtetë në pretendimet e reja të policisë? Me sa komunikova unë në fund farë nga policia Durrësit, ku përbëhet edhe ekspertiza, autopsia e personit që ka vdekur, nuk është përcaktuar akoma orora e saktë e vdekjes dhe shkaku, por që me sa është diskutuar dhe nga gjitha dhënat, ai kishte vdekur më përpara se sa të ndodhte përplasja mes policisë dhe banorve të MEK. Kanë të dhëna kishte probleme kardiake, por që ata pasi dolën të dhëna, ngritën një pretendim tjetër, që thanë problemet me zemrën dhe kanë agravuar dhe janë përkesuar për shkak të përdorimit të gazit. Që në fakt, drejtori përgjithshëm i policisë e hodhi poshtë edhe këtë pretendim, sepse si pas tia e ndodhe në qëndrën e emergjensës ku ishte shtruar dhe nuk ka pasur kontakt fare me punojës e policisë, dhe për më tepër që nuk ka shën gaz locielës sa drejtori policisë, por një spray që e përdorin, dhe më thëmë, privatisht policat që e mbajnë në gjep. Po nërkose e përket akuzave të SPAK-ut? Akuzat janë 6 akuzat të ngritura, e para është provokimi luftës, përgjimi palishëm i të dhënave kompjuterike, ndërhyrje në dhënat kompjuterike, ndërhyrje në sistemit kompjuterike dhe kesh përdorimi pajisjeve. Të gjitha të kryer në kuadrë të grupit të strukturuar kriminal. Qëfar lidhje kanë këto akuza me atë që ndodhi vjet në Shqipëri, pra me sulmin, apo me kundër sulmin kibernetik që bëri pasa Irani, që sot edhe ndërprerje në marrëdhënie diplomatike me Zvendëm. Tek vendimi gjukatës, që është vendosur kontroli në MEK, thuhet që këto sulme, ta kanë bërë disa sulme kompjuterike në shtetin e Iranit. Dhe këto janë provuar, sepse është një referim i policisë, njësisë të krimeve kibernetike, që ka të dhëna që këta kanë ndërhyrë në sistemet kompjuterike, kanë hakeruar disa sisteme të ministrive iraniane atje, dhe sulmet më vonë që ndodhe në Shqipëri, erdhen si pasoj e këtyra. Do më nishtë një tip hakmarje e Iranit dhe autoriteteve shqiptare. Kullurit, djatë në... Do më në kërndodhe ajo vjetë, sulmi kibernetik vjetë, e ne kemi diskutuar edhe privatisht për këtë shë, dhe dukej diçka e çuditshme, por nëse ty të kujtohet, ne e kemi pyetur kryeministrin këtu në emision. Do e fakt ta ndiqim çfarë ka thënë kryeministri Rama në nëntor të vitit kaluar këtu në Real Story për sulmin kibernetik, por edhe për MEK. Duket sikur që atëherë ai ka dhënë një paralajmërim, le ta ndjekim. Ne kemi ndarë detyrat, qysh në kryeterës, unë e kam bërë shumë qartë me ta dhe ne kemi bërë shumë qartë që ne nuk kemi kapacitet që të garantojmë, jo sigurin fizike të tyre, që aty brënda atyre mund të ndodhin e gjë, po të garantojmë sigurin në vazhdimësi. A, pra ju referoni, kur referoni siguri, referoni dhe që monitorimit e vetë aktivitetit kampit brënda, pa jo? Po patjetër, ne kemi marë këtu një grup i cili është një grup disident,
armik i regjimit të Teheranit. Dhe ne nuk i kemi marrë ata këtu se ne vet kemi pasur apo kemi një platformë lufte për të rrëzuar regjimin atje. Ne ofrojmë shtëpinë tonë. Ata duhet garantojnë jetesën e tyre dhe ju, do me thënë aleatët tanë strategjik amerikan, duhet garantoni sigurinë. Kjo ka qenë ndarja e punëve. Dhe sot është shumë e qartë që ne e kemi bërë tonë, ata e kanë mbajtur veten, ndërsa aleatët tanë kanë një borxh për të larë me ne. Kur aleatët i kanë larë borxhet, pasi ata kanë ardhur dhe kanë bashkëpunuar me qeverinë e Tiranës sa i përket sulmeve kibernetike, dhe me sa duket ka dalë vërtet a hidhur apo jo. Mekët nuk kanë ndetur dhe ashtë urtë, sa që mendon dhe kryeministri. Kjo është një rast i rrallë ku kemi një kontratë tre palqe, jo dy palqe. Le themi, Shqipëria është pronar i shtëpisë, meku janë qira marsit, qira dhënësit, kurse... Qeran e paguajnë? Kurse Amerikanët paguajnë qeran. Kjo është historia, kështu që është pak historie komplikuar, jo vetëm për atë që ka ndodhur, jo vetëm për atë që është e prishme, si sa zotria që e njëftë më mirë se në rastin konkret të mekut, por më gjithë dhe për atë që të ndodhi. Mua e që më shqetson është ecuria situatës. Pra, nësë do ketin reflektim në meku, apo jo, që do ketë aktivitet subversiv, po themi, ose aktivitet në fakt, se ne kemë thënë atit intervjusë, kjo është lufta kibernetike, është pjesë e luftës hibride që bëhë. Pra, ka luft me armë, ka luft konvencionale, ka luft në internet, ka luft në propagandë, për hapje paniku, disinformacioni, që i kemi thënë me kohë. Problemi, mua më shqetson e ardhmja, pra si do menaxhohet kjo situatë? Spari, zoti kryeministri, tha diçka që ne nuk kemi kapacitet për të siguruar, po themi që ata nuk do kryen këto aktivitete brenda kampit, sepse kërkon të kesh të infiltruar. Që aty është shumë e vështirë. Kërkon të kesh kampit, jo ma është e mundur, po me në pushet që jemi ne, me shërbime tona. Jo, po në ata nuk kanë pranuar të kenë polici brenda, ndërkohë që, apo jo, e leva kanë vështirë. Kamë që nuk është që policia ka kërkuar të ketin post të vetë të brenda. Kjo nuk është që policia. Ka pasur takime me përfaqësues policis, po jo është ketë diçka stabil brenda. Unë kam qenë aty brenda, doja të rregoj pak më vonë. Ata për shkakun kanë refuzuar të kenë ambulancë brenda. Është informacioni. I kanë vetë. Ka strukturë shumë e mbyllur. Nuk është çështje policie. Policia, më fal, ta marrë. Policia nuk ka çfarë bën atje. Kur flasim këtë rast, është çështje shumë. Janë 3000 veta që nuk ka çfarë bën policia, se një policë rendi nuk mund të ndalojë sulme kibernetike. Policia është term i përgjithshëm. Po flas për shërbimet. Pra shërbimet. Kishte akses fare, nuk kishte para shqiptare, nuk kishte fare akses atë. Shërbimet tona inteligjente që unë mendoj që nuk kanë sistemin e tyre. Nuk kanë dashpakin. Po kaq, po nuk kanë, sepse ata nuk kanë, më kupton, do të shikosh pamjet. Ata nuk kanë të njëjtat veshje. Femra të rinë veç, ata pak meshku që janë rinë vete. Pra, du më thënë, janë... është çështje informacioni. Shërbimet inteligjente kanë një detyrë të parandalojnë, një ndër detyrat që kanë, të parandalojnë një konflikt. Ose të krijojnë ura komunikimi dhe të përdorin mjetet e tyre për të mbajtur kontroll situatën ose për të paktën të informuar, po themi, organet legjislatuese apo Ministrinë e Mbrojtjes në një vend në rast konflikti. Ne nuk kemi kapacitete. Një, për të ndërhyrë atje brenda dhe për të ditur çfarë ndodh. Fakti është që jemi post factum, pra ata e kanë bërë sulmin atje. U kundër përgjigjen iranianët, dëmi u bë i madh dhe pala jon nuk ka pasur me sa duket as në kontratën, po themi, që është shkruar me amerikanët, detyrimin dhe nuk ka marrë përsipër për shkak të kapacitetit të munguara. Aleatët e kishin të munguara, na dhanë që do na dhanë garancitë që ka qenë përgjegjësia e amerikanëve. Kjo. Tani normale është të ndodhi që edhe ata mund mos përgjigjen dot 100% çdo situatë sepse njerëzore është. Njerëz janë ata, nuk janë UFO. Tani çështja është kjo ka ndodhur sokol. Puna çfarë ndodhi mbrapa? Sepse ata kanë një status të veçantë në marrëveshje që ata nuk mund të hyjnë sot autobusit dhe ti çosh në Malzi. As në Greqi, as në Itali, as në Alask. Se nuk ti merë njëri. Një. E dyta, në rastin po themi që do ikin, sepse dje pati një fjalë shumë interesante nga ambasadore Ryori Kim që tha, vendimi për qeveria shqiptare. Nuk kam më një detyrim për t'i mbajtur. Kjo krijon problem sepse ka një problem. Duke ditur se ata janë njerëz të trajnuar mirë ushtarakisht. Janë problematik në kuptimin e kapaciteteve që kanë. Po ata kanë hakeru Iranin. Pra nëse ata reagojnë keq, po themi ose nuk bien dakord me një ofertë që mund të bëhet, dhe ne nuk e dimë akoma çfarë ofertë do i bëhet, se ata lëvizin në komunitet, nuk lëvizin dot si individ, lëvizin si grup politik. Çfarë ofertë do kenë nga SBA-ja dhe Shqipëria? Si do merren vesh të tre palët
do marrë një angazhim që mos ta bëjnë më. Fakti është ishto zotëria që ata janë recidivist. Sepse ata janë hiperideologjik në luftën që bëjnë, janë të vendosur dhe ka i problem që ne nuk e themi. Janë njerëz që nuk kanë një ardhmë. Janë njerëz të dëshpëruar, në kuptimin që kanë humbur gjithë jetën e tyre, gjithë ato vite në luftë me regjimin iranian, me të dy regjimet, dhe të flasësh në mënyrë racionale me ta, për mendimin tim do jetë shumë e vështirë dhe në një vend me institucione të dobta si joni, ku edhe përgjithësit nuk po i marrim dot si thotë kryeministri, jo vetëm Rama, po se Berisha dhe ne dy po ishim. Nuk kemi ne kapacitete për të mbajtur 3500 makineri lufte, me një ideologji të qartë, me të orientuar shumë drejt dhe me një histori të gjatë. Okej, do të flasim me Xhozi, po unë do ju tregoj, më pas diçka nga sepse rilësori është i pari, kamera rilësori është e pari që ka hyrë në kampin e tyre në Mekë në nëntor vitit 26 nëntor vitit 2018. Kanë disiplinë spartane. Po nuk është tamam ajo që thoni ju, pra që janë të gjithë të një moshë të caktuar, mbi 70 vjeç etj., pra janë ish ka edhe të rinj. Po doja të rregoj për këto, po fillimisht me Xhozi. Atëherë Sokol, unë mendoj që ajo që ka ndodhur para dy ditësh nuk është thjesht një inkursion i policisë për të mbledhur sa kompjuter, sa server, po është një rënje de facto e asaj kontrate trepalshet që ju përmendët këtu më parë. Mendoj se ngjarjet që kanë ndodhur para asaj ndërhyrje, fatura shumë e rëndë që shteti shqiptar ka paguar për shkak kësaj kontrate trepalshe dhe situata që është krijuar, që me prishin e marrëdhënien diplomatike me Iranin, me atë lloj inkursioni në ambasadën iraniane, që me dekonspirimin e gjitha dhënave tona private dhe nxjerrjen e tyre në internet me lista, pra një hakerim në stil të gjërë, të cilin Shqipëria e vogël dhe e varfër nuk kishte pse ta paguante. Dhe që kam pritur që vazhdojmë ta paguajmë. Dhe që do të vazhdojmë edhe për shumë kohë ta paguajmë, sepse ne atë kohë ju e kujtoni, zonja e kujton që ne atë kohë flisnim që po dekonspirohen provat e kriminalistikës. Pa. Do të thotë gjurmë gishtrinsh, që edhe profilizimet e brendshme që ato zbojnë kur publike. Mund të merreshin nga laboratorët tanë dhe të vendoseshin kudo, mbi një makinë, thoshin atëherë në Bronx, ku është kryer një krim, diku në Australi. Pra, do me thënë, edhe gjëra tila fantastiko-shkencore, vetëm për shkak të aktivitetit të këti grupimi, i cili ne na ekspozoi me një shtet i cili natyrisht është një autokraci, natyrisht që është një shtet me shumë probleme, por është shteti fuqishëm. Është një shtet i madh dhe është një shtet me cilin ne nuk kishim probleme drejt për drejta, le të themi. Kishim ne me Iranin nuk kemi pas probleme. Jo, e vërtetë. Natyrshëm nuk përputhemi për shkak të autokracisë që atje ideologjisë tyre, fesë tyre etj., shumë gjëra të tilla. Por ne me Iranin, një shtet i madh dhe i fuqishëm, me të drejtën, ne nuk kishim probleme. I pre marrëdhëniet në një mënyrë shumë drastike, me ndërhyrje me forca speciale etj., domethënë, marrin ambasadës dhe ky grupim ka majisur marrëdhëniet me Iranin, por na ka ekspozuar edhe përballë një hakerimin stil gjër, pra kemi paguar një faturë absolutisht teje të rëndë, e cila mua më çon të them, jo vetëm që është prishur ajo marrëveshje trepalshe, por në momentin që ju rikim dhe Departamenti Shtetit, se janë dy deklarata në fakt, i cili thotë se nuk e konsiderojmë këtë. Edhe për nevojë edhe më ashtu. Fiks, edhe më nuk e konsiderojmë këtë si një opozitë qëndrueshme iraniane më. Pra, i heq kësaj opozite edhe të drejtën e partnerit me Amerikën, që ata e kanë pasur historikisht, dhe vetë Macron, ku ata kanë qendrën më të madhe politike për Francë, pati jo më shumë se 3-4 ditë më parë 90 minuta bisedë me presidentin e Iranit telefonike, pas të cilës fut këtu dhe faktin që armiku më i madh i Iranit, Arabia Saudite, para 7 ditësh, 8 ditësh, me ndërmjetësimin e Kinës, rilidhi marrëdhëniet diplomatike. Po, do të thotë që ka një lloj transformimi të tillë në botë. Ku më e humbura del Shqipëria? Më e humbura si gjithmonë, si shumë herë, del Shqipëria për shumë episode të tjera të ngjashme. Pra, unë mendoj, më fal, jo, secili është përgjegjës për fatin e vet. Kam përshtypjen që ne po paguajmë një faturë
ekstra, unë jam tek ana humanitare, ne duhet ta paguajmë se jemi me kri... Po kjo fatura është fatura ekstra. Pikpamja humanitare jemi të gatshëm dhe s'ka si problem. Po. Por të paguajmë faturë të tillë, si kjo që ne po diskutojmë, dhe unë i vi asaj që ka thënë edhe ministri i Brendshëm dje, që zyrtarisht në emër të qeverisë shqiptare deklaroi që marrveshja nga ana e tyre është shkelur. Pra, ata kanë shkel marrveshjen. Amerika e cila e solli këtu nuk i konsideron më të paprekshëm, sepse ishte heqja imuniteti ajo që ata bën amerikanët. Dhe unë besoj që edhe ajo që ka thënë Rama nëntor në të studio këtë tryez, ka lidhje me këtë lloj procesi maturimi të kësaj ideje edhe të amerikanëve që i sollën, po edhe tonin si shtet, që këta persona nuk i përmbahen asnjë lloj kanuni, po themi, ose ligji të vendit, nuk sillen si refugjat, qofshin ta politik, jo ekonomik, po politik. Le ta mbajnë statusin, por këta sillen si një skuadër hakerimi e cila na krijon telashe të tilla që ne na ekspozon të gjitha dhënat personale, na dalin të gjithë komplet edhe bankat e nivelit 2, u friksuan se mos targat e makinave. Patjetër, mos dilin numrat e llogarive dhe zbrazeshin llogarit. Targat e makinave, telefonat e adresat, nuk gjitha këto dolën. Derisa erdhi puna tek shenjat e gishtrive, të laboratorëve kriminalistikës. Skeda kriminale, ajo është skandal. Ajo ishte e tmerrshme. Sepse skeda kriminale është, unë dyshoj që Sokoli është, dhe... Po, patjetër. Po, s'është asgjë e provuar, ajo është tmerr. Unë mendoj që ka ardhur momenti, pra, si konkluzion dhe këtu e mbyll, duhet që me këtë grupim të ketë një konfrontim sy-m-sy nga ana e qeverisë shqiptare, që është i vetmi partner që mund të flasë me ta, sepse ata janë numër të madh, ku atyre ti imponohet, e jo më ti futesh 2 orë në kamp dhe pastaj të ikësh dhe gjithçka kthehet sikur ishte, duke marrë nja 200 kompjuterat e server me vete, po i ke lënë nja 800 tjerë, se kishin nja 1000 ata aty. Sa i dogjën? I dogjën ca, po kanë ngel prapë sa tjerë, ato i dogjën prapë në parë. I ka pamjet e policisë, pra u kapën duke djegur kompjuterat e dokumentet. Ne si shtet, sepse thame drejt kulluri që ata në recidiv, ne si shtet nuk kemi fituar asgjë karshi kësaj organizate politike, në qoftë se kjo organizat politike nuk ndryshon rregullat e qëndrimit në këtë vend. Apo nuk ndryshojmë ne rregullat si kontrollojmë ato? Ne ju imponojmë atyre. Sepse un kam një pyetje për ty, Arjan. Thot kryeministri, marrveshja është e palshe, përgjegjësia është edhe amerikanëve që duhet t'i kontrollojnë dhe t'i mbajnë ata ndresh. Por shteti shqiptar duhet të shërbejë diçka më shumë. Pra, aty doja t'rregoj pak më vonë, ngritur një qytet. Është një qytet i madh. Janë 3000 veta. Nuk ka asnjë kontroll, as jashtë. Rrojet që ruajnë jashtë kampin janë rroje private. Nuk është as policia, skandal, nuk është as ushtria, domethënë Republikë në vete. Dhe është një qytet me një drejtim, pra ata hyn dhe dalin kur të duan, ndërkohë që shteti shqiptar nuk hyn dot tek ta. Dhe ky lloj statusi unë nuk e di si është marrveshja, marrveshja duhet parë, ndoshta ju keni ndjenjë më shumë për detajet teknike të marrveshjes, por unë mendoj që autoriteti shqiptar ka një pjesë përgjegjësisë për këtë që ka ndodhur. Po, unë mendoj që përgjegjësia në radhë parë është që tek sasia, tek numri i këtyre personave. Shqipëria më herët se të kishte përfaqësuesit e Mekut ka pasur një numër të vogël ujgurësh në Shqipëri, dhe sigurisht edhe ata që ishën 5-6-7 veta dhe konsideroi një lloj sfide, një lloj rreziku për arsye në radhë parë edhe të kontaminimit që ata mund t'i bënin mjedisit ku jetojnë. Dhe racionalia që është përdorur midis dy alternativave që këta njerëz të shpërndaheshin, të jetonin në qytet me premisën që mund të integrohen dhe bashkimin e një vend ishte një lloj forme kontrolli. Sepse do ishte shumë e rrezikshme që ata të shpërndaheshin për qytete të ndryshme në midis se ku banojnë dhe duke pasur parasysh që ata janë të gjithë të indoktrinuar. Në Shqipëri ka shumë padije në lidhje me temat që ata trajtojnë. Pra ata do të ishin rrezik për komunitetet. Po për të indoktrinuar më të rinj, sepse kanë dhe teknika të cilët mund të dinë ta bëjnë. Kjo ishte një lloj mase faktikisht kontrolli duke i vendosur territorialisht në të njëjtin vend, një lloj përqendrimi. Por problemi është që përsëri ata duke qenë një numër i tillë kaq i madh, përsëri përbëjnë një bërtham shumë të madhe. 3000 banor në Shqipëri kanë qytete të vogla në Shqipëri, po themi Gramshi, Tropoja, sa një qytet, po themi. Si se janë zvogëluar tash
qytetet e Shqipërisë dhe gati 3000 banorë. Dhe po të llogarizo që ato janë edhe me gjithë fëmijë dhe gra etj. Aty janë të gjithë persona të cilët kanë një lloj statusi. Dhe ajo që unë konstatova në incidentet që pam në dy ditë më parë ishte fakti që ata e demonstruan edhe aftësinë që ata kanë luftën psikologjike ose propagandën. Ata krijuan iden ato minutat e para që policia po i hynte dhe po bënte masakrë. Dhe bën që një pjesë e mirë e opinionit publik shqiptar, përfshirë edhe persona publik, të dalin në mbrojtje sepse arritën të manipulonin një pjesë e mirë të opinionit publik shqiptar, po themi të kualifikuar. Imagjinoj për shkakun se ç'mund të jenë gjendet atë manipulojnë nëpër. Unë them që arritën në të manipulonin me sukses dhe një pjesë të mirë të media. Po, e thash këtë gjë për arsye sepse përmendën kolegët tu që se ata janë të shtrën sokol mes. Po pra, ftuan kamerat, unë ftuan kamerat morg. Pra ftuan kamerat aty. Po. Gjendja u bë rrok. Po jo vetëm ajo, por ata mënyra se si kishin organizuar emrin e personit sa shpejt e bën po po pikërisht pra sepse kjo vetëm gjysmëore përpara i kishte takuar drejtuesit dhe zotë rrumbullat djegin edhe gjysmëore po gjysmëore po pra dhe tjetra ishte që ajo që po dolën me të printuar me fytyrën e të ndjerit po vrau e vrau e vrau policia ky ishte fakti i parë dhe fakti tjetër ishte kompaktësia pra aty nuk pra policia shkoi dhe kishte mandate për një numër të caktuar, po themi. Por ata reaguan në mënyrë kompakte si kamp. Që do të thotë, dhe duke qenë se aty nuk shkuan disa njerëz të caktuar, emrat përveçëm, por shkuan institucionet shqiptare, pra policia e shtetit, dhe shkoi për të ushtruar një funksion faktikisht të lishëm. Dhe ata i përzun në mënyrë demonstrative, duke thirrur largoni, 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 dhe në një farë mënyrë e deklaruan ose lanë për ata që e shofin me këtë sy, të kuptojnë që ato bëhet fjalë për një lloj enklave autonome, ndaj të cilës ata nuk lejojnë që të keshas të ketë askush kontroll. Dhe me që përmendët marrëveshjen, gjithmonë marrëveshjet kanë një lloj sensi juridik, dhe kjo marrëveshje është në nënshkruar eventualisht, unë nuk kam parë, por nuk di kush mund ta ketë shkruar, në nënshkruar nga ana e mekut, dhe nuk është ato përbëjnë një entitet ndërkombëtar të lishëm. Unë di që ka dalë garant UNSR-ja këtu për sa i përket ardhjes së tyre, sepse ata vetë... Po, se ka procedura migratore. Sigurisht, sepse ata vetë nuk përbëjnë një entitet ndërkombëtar juridik të njohur me cilën ti mund të nënshkruash një kontratë ose një marrëveshje, cila kjo marrëveshje. Kanë dalë amerikanë. Po, dakord, po. Marrëveshja ka një kanë anëve teknike, ka drejtarë. Me që përmendët marrëveshje, dikush duhet ta ketë firmos ato marrëveshje. Po pra, dhe kjo marrëveshje është marrëveshje në thonjza gentlemanësh. Dhe unë prandaj po i kthehem përsëri profilit të tyre, që duke pasur parasysh profilin e tyre, risku i marë për sipër nga ana e shtetit shqiptar për t'i mbajtur ata, ishte shumë i lartë dhe unë mbi këto premisa kam shprehur rezervat e mia që kurse kanë ardhur. Dhe e ardhmja e tyre është e vështirë sepse nuk është se ata mund të deportohen diku, sepse ata nuk kanë origjinë. Edhe nga pikpamja e ligjeve ndërkombëtare, duke qenë se ata konsiderohen se janë shtetas të një shteti i cili i persekuton politikisht, kjo i bën të mbrojtshëm nga konvenca ndërkombëtare, dhe praktikisht ne do t'i kemi ata këtu, mendoj, për i kohë djasë. Po, për këtë e kesë në? Po, nuk ka metaforë, Sokol, më do me thënësi që sjellin e tyre në Shqipëri ta ketë pregatitur Berisha dhe ta ketë konkluduar Rama. Qa thot kjo për mendimin tim? Kjo thot që duke marrë një grup tillë, ku me drejt, Zoj Dërmishi, po edhe kolegët, nxorën pa disa nga anët e tyre e rrezikshmërisë që ata paraqesin potencialisht për stabilitetin dhe sigurinë e vendit ku qëndrojnë, e vën pra përballë ky risk potencial me lehtësinë dhe shpejtësinë që ne i kemi pranuar, ndërkohë që shumë shtete të tjera nuk i pranonin. Kjo tregon vetëm një gjë, që të gjitha krahët e politikës, kur flet arbitri, të gjithë jo heshtin, po fillojnë duart rrokasin. Dhe në qoftë se Edi Rama ka sulmuar me drejtë, sepse shkryeministri që po pson një sulm kibernetik në shkallë të gjerë dhe të paprecedent, ka folur që nëntor
për riskun e tyre. Dhe e ka ngritur gishtin duke i thënë, qofse do të vini dhe të qëndroni si refugjat politik, ne jemi, ju ofrojmë mbulesë humanitare, por jo mbulesë tjetër, ndërkohë që ne vetë ishim zbuluar, sokoqë se na kishin nxjerrë gjithë në treg. Tani, në qoftë se këta ka muaj e muaj që ne jemi në natësulm, dhe vetëm tani, SPAK dhe shteti shqiptar dhe institucionet, ndërmarin këtë lloj inkursioni, ku prap ka 1000 debate në emër të hipokrizisë më shumë se sa të realizmit, atëherë kjo tregon që ne nuk kemi vetëm një shtet i dobët, nuk kemi vetëm një elitë politike hileqare dhe hipokrite dhe servile, po jemi e paaft të mbrojmë edhe gjëra bazike në këtë vend siç është siguria e qytetarëve. Sepse me këtë lloj situatë që është krijuar, prej shumë muajsh duhet kishte pësuar atë lloj vizite të organeve tona legjislatuese dhe për më tepër vazhdoj të insistoj dhe po e përsërisë edhe një herë. Shteti shqiptar duhet bëhet duhet marr rolin që i takon, të bisedoj me garantët, me ata që paguajnë qiran, me që dhe ata nuk e ofrojnë më atë lloj garancie që ofronin dikur para 10 vitesh, sepse konteksti ka ndryshuar dhe ka ndodhur disa gjëra në këtë dekadë, dhe të kishin një dialog shumë serioz dhe shumë rigoroz dhe imponus në bazë ligjeve të kushtetutës, sovranitetit, shtetit, dhe gjithë parimet që na formsojnë ne si shteti që jemi, dhe t'i thonin 2-3 gjëra fare të qarta zotrinjve të Republikës së Pavarur. Ose rrini, siç duhet qëndruar, në bazë të ligjeve të vendit tonë, ose pasaj, qofse ju punoni direkt ose indirekt, kundër interesave këtij shteti, gjeni zgjidhje dhe shkoni diku tjetër. Sepse realisht, unë pyes me drejt, e rimar pyetjen që bën kulluri. Nuk ka rëndësi shumë çfarë ndodhi, sepse ajo që iku, dhe nuk e kam shumë për atë inkursionin 2-3 orësh atje, e kam për atë që ne psuam 6 muaj apo 8 muaj më parë. Kam frikë që të vazhdon. Dhe që vazhdon, dhe që nuk e dim se po ndodh dhe këto orë rrezik, po. Dhe që nuk dihet a do vazhdoj sokor, sepse realisht i kanë mbetur resurse atyre për ta vazhduar punën që bëjnë. Pse këngula unë tek ajo ideja që pse autoritetet shqiptare mendojnë unë nuk jam patjetër fajtore, sigurisht, po kanë përgjegjësinë ato që kanë ndodhur. Pse? S'kan reaguar sokor. Jo. Në nëntor të vitit 2018, rresori ishte kamera e parë që u fut në kampin e MEK. Unë do të sjell tani një përmbledhje të shkurtër 3 minuta e gjysmë. Nga momenti që unë jam futur në atë kamp, te deri momentin që unë jam futur aty ku ndoshta është në thojza apo pa thojza, vendi i krimit kibernetik ndaj shtetit të Iranit, atë për cilën dyshonte prokuroria e posaçme dhe ka nisur hetimet. Dhe ta ndjekëm të reportazh, nuk dua të flas më tepër, por kur ta shikoni do kuptoni një gjë që pavarësisht se është bërë në vitin 2018, në kontekstin e sotëm, themi këto 4 minuta kanë shumë kuptim. Le ta ndjekim. Pas ngritjes së traut, pamja që shfaqet është shokuese. Brenda fshihet një qytet i vërtet, kudo ndërtohen kapanone, ndonjë me përmasa të mëdha. Për më të madhin pyetjet janë bezdisse për ata që na shoqërojnë, por në fund kuptojmë se ajo do jetë salla e madhe e shfaqeve, jo shfaqeve artistike, por politike, ku mbahen ndërtet e mëdha çdo vit në mars në ditën e Ashurës, ku mujahidinët i vizitojnë miqtë huaj të sponsorizuar nga Washingtoni, apo kur lidhen direkt me Parisin si çdo qershor, ku mbahet mbledhja vjetore e MEK. Muret mbrojtëse ruhen nga rojet private, shqiptare që fshehen armatimin, nuk duken gjykundi ushtarak apo policë shqiptar. Her pas here, edhe mujahidinët vetë qarkullojnë aranshmureve, por ata janë të parmatosur. Ajo që të bie në sy është se ka shumë gra dhe thuaj se të gjitha janë të veshura me ato që letësisht mund të quhet edhe një uniform. Ato që ndrojnë thuaj se gjithkohës bashk dhe komunikimi me burrat është thuaj se formal dhe pa emocione. Mekët e kanë përzjedhe si shton, apo të ndaluar si që akuzohen, të ndjenjë për njëri tjetrin. Ata vetë thonë se ka zjedhur këtë jetë. Shumë vajzat të reja, të cilat jetojnë këtu, thonë se kanë lënë shkollën dhe jetën normale për të bashkuar kësaj lëvizje, të motivuara shpesh nga histori personale. It's about 11 years that I joined to this movement. Kam 11 vjet që jam bashkuar kësaj lëvizjeje. Jam shkrimtare dhe kërkuese dhe punoj mbi të drejtat e njerëzit në Iran.
Familia tona ishim viktima të regjimit, sepse kur isha në Ashraf, baba i im erdhi të më viziton të mua dhe motrën, dhe kur u kthye në Iran, regjimi e arrestoi. Ai qëndroi në burg për 10 vite, vetëm se takoi familjen e tij. Pra kjo është akmarrja juaj, kështu e luftoni? I think our goal is very bigger than just qëllimi ynë është shumë më i madh se hakmarrja, sepse ne luftojmë për të gjithë njerëzit, jo vetëm për familjet tona. Për të gjithë ata që vuajnë nga regjimi, janë shumë të burgosur politik. Në 1988 u vran 30.000 njerëz. Të gjithë ne luftojmë për të pasur një vend të lirë dhe të paqët. Peaceful country. Then I was 17, I entered the university. Kur isha 17 vjeçë, hyra në universitet dhe studioja në një nga universitetet më të mira. I mati ishte dentist dhe kishim jetë shumë të mirë dhe nuk kishim probleme financiare dhe asgjë tjetër. Pra praktikisht ju hini këto video me muzikë dhe me deklarata online? Po, në mediat sociale. Kush është ky? Është emri Zanair Morandit në Goharash. Është vrar? Po, nga regjimi mullave, pak muaj më parë. Në kampin e Manzës është e qartë se së paku me një armë luftohet akoma. Ai është interneti. Rezistenca iraniane i dedikon shumë kohë dhe fonde medias online dhe rrjeteve sociale si një armë efektive ndaj regjimit të Iranit, alergjik ndaj çdo teknologjie, jo thjesht për arsye ideologjike, se sa praktike, për të izoluar zërat e brendshëm kundërt. Revoltat e brendshme të 2-3 viteve të fundit u bën lajm botror edhe fal mekanizmit efikas të mediave online të MEK. Shumë prej tyre me ushtarët e reja femra nga kampi i Manzës. Dere këto e në pamjet, e tash edhe tekst është i vitit 2018 të leva, pra është dhe temi e vënë në kontekstin e akuzave të sot më ndaj tyre. Ishtë para prirë asaj që ka ndodhur. Po, dhe atë po temë, dhe kërë është një dokumentari të transmituar, pra temi një prokuror e ka parë, një ministre e ka parë, edhe një moment saktuar, për te tash ati momenti se ka drejt, Ariane Kurtoz që në atë kohishtë dhe euforia ishë, ne po bëjmë atë, si shtonë Amerikanët, doli Berisha, ta unë e kam bëj pari, pasaj doli Rama, po ti ke bëj pari, po unë mora 3.000, ti mora vetëm 200. Po për te kësa euforie, kur ti ke këtë loj materiali, ti si organ disbatuës, të prirë një sekundë? Apo jo, Atleva? Sepse vetë nuk ke mundësi të futesh, nuk e futur, sepse nuk ke një post në ditore. Mundësi nuk e futur. Nuk e futur dhe... Bën këtë moment të, po, mos bat duhet futem të shikoj që përndo? Sepse ata nuk është të shohin vetëm këngë aty, ose të flasin në rrjetet sociale me njerëzit e tyre. Dihet që merren me diçka, në fakt. Dhe edhe ministri brendshëm pardje, kur pas operacionit, thashë, ne kemi pas informacion që ata merreshin dhe me veprimtari politike. Madje boton edhe gazeta. Dhe që këtu është shkelur marvesha. Po atër kur është pasur këj informacion pëse nuk është vepruar më për para. Dhe jo vetëm kash, në shumë momentin e strahimit, sepse ata nuk kanë ardhur vetëm fizikisht këtu. Ata kanë marrë me vete edhe problemet e tyre, kanë marrë me vete edhe idejt e tyre. Çdo gjë që kanë pasur më për para dhe ne e dim tashmë se çfarë kanë ndodhur. Ky nuk ishte rasti i parë dhe po të shofësh vendimin e gjykatës, është i njëjti prokuror dhe e njëjta gjyqtare që ka marrë një vendim edhe vjet në këtë kohë për kontrollin e disa banesave që dyshoheshin që përdoreshin për të njëjtin qëllim, për kryerjen e sulmeve kibernetike, por jo nga antarë të MEK, nga persona që kishin qenë më parë dhe ishin infiltruar në mesin e tyre dhe më pas ishin larguar. Po, e di, ato e vërtet, disa prej tyre që më pas dolën dhe... Po, ndërsa në vitin 2019 ka qenë një operacion që një person që ishte infiltruar brënda MEK-ut, i ardhur nga Irani, i cili ishte në kërkim edhe nga shtetet tjera, bashkë me personat tjerë, kishin ngritur një celul dhe do bënin një sulm terrorist në qëndrën e Bektashive, ditën e fesës tyre. Dhe kjo u parandalua. Në më thënë, këta kanë pasur informacione dhe kanë ndërhyrë kur kanë dashur për të parandaluar gjëra tjera. Por, për rasin konkret, duke si kur është pak e evonuar. Pak e evonuar, pak e anashkaluar, pak e nëmblefsuar. Një gjithë vogël fare, Sokol, duhet dalojmë, sepse edhe djetë shifja debatin publik, që këta duhet vinë si refugjat politik, po s'duhet bëjmë politik. Të bësh politik është një term shumë i gjërë. Mund dalësh në sheshin publik, në internet, në rjetë, të shfaqesh pikpamet e tua dhe deri këtu
ti je brenda etikës dhe të qenit civil dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Rasti këtyre është më i shtyrë se kaq. Un kam parë propagandën e tyre e cila qarkullon dhe në Shqip dhe mediat kryesore, ata kanë krijuar një cirkuit që përpiqen ta ushqejnë. Un e kam rënë në kontakt të shumë linqeve që ata prodhojnë. Si gjithë. Po, i marrim gjithë dhe i shofim. Dikush i merr parasysh, dikush tjetër i lë dhe nuk ka problem. Dhe këtu, der këtu jemi tek propaganda pasive që nuk krijon pasoja drejt për drejta. Këtu jemi një situatë shumë të shtyrë se kjo. Këta kanë hakeruar shtetin islamik Tiranit dhe kanë krijuar pra, kanë krijuar atë që Sokoli e tha në fillim, retaliation kjo. Pra, kundërvënje drejt për drejt. Ne nga Marta kuptuam përmes autoriteteve që sulmi i Iranit fakt ishte një kundërsulm. Loj pasqyrash. Është një kundërsulm i tyre për shkak të sulmit që ka ardhur nga territori shqiptar. Na sulmon ne. Po pra, këto sulmojnë ata. Na sulmon ne. Ato kanë ardhur nga territori jot. Tjetër pra, ky është problemi. Tani sulmojnë raketa në toj, erdhi nga territori jot. Ata kanë. Jo për të justifikuar ata. Irani ka kërcënuar se do të hedh drona në Manz dhe ne e dimë që kanë bërë kërcënime dhe tilla, por dronat e vërtet ne na kanë rënë nëpër server. Ne na kanë rënë akshin, na kanë rënë gjithë aparati kompjuterik i shtetit ku sot gjende një numër gigant të dhënash privatet shqiptarve që nuk duhet dalin në mejdan dhe kanë dal në Telegram, kanë dal në rrjetin social, kanë dal kudo. Do me thënë, kjo është e turpshme dhe sinqerisht mënyra se si shtetit shqiptar e përjeton me kaq qetësi, shëron plagët, nuk thot gjë, e tjerë tjerë. Pse? Frikë se mos Amerikanët thonë gjë, frikë se mos Amerikanët thonë gjë. Dhe me thënë, përjetësisht, kjo loj kompleksi inferioriteti, kjo servilizm edhe kur Amerikanët s'ta kërkojnë. Tanim falë, si mund të qëndrojë... Servilizm i pakërkuar. I pakërkuar, fix, është si ofertë e pakërkuar. Tanim, është. Jo, falë, mund tjeti kërkuar një moment, po kur ata lëshën rrugës, ne vazhdojmë me servilizmi, ti jeshi bindur ti që ne vazhdojmë, sepse till jemi ne. Ata thonë, nuk janë më të mit, ne i konsiderojmë se janë të Amerikanëve, se mund edhe t'jenë. Tani, fakti është që ata nuk thonë se janë më njerëz të mi. Pse me ta nuk ka një konfrontim të hapur, më falë lutem, kulluri, këtu flitet thjesht për të imponuar regula që janë ABC-ja e bashketesës me shqiptarët. Nuk po i thuet për momentin, ikni nga ky shtet. Po ka i problem të vogël tu që të themi, që nëse ti kërkon një ekipi futbolit, me jetë në kopshtari, jo, më falë, atëherit lutem, të lutem, atëherit lutem, më falë, shpreja që ne e dim për shumë ditës, organizatit do logike, ajo është edhe me kanunë në gullur, ti ja ofron shpinë tjetër, po nuk mundi tjetër ta bëj shpinë time, shpinë e vetë. Suksese në jetë. E po tash, suksese në jetë. Po ja, e bëndot, e materializon, të që ngrita në fillimon. O gjithë, lutem, falë, në qoftë se... Në në temë që është e komplikuar, më shkollaj. Jo, është e komplikuar, kërë është e komplikuar dhe për shkak të mënyrën së tyre tjetesës. Po pa tjetër, po pa tjetër. Sepse ata janë të divorcuar gjithë. Jo, divorcuar në këptim, edhe lidera e tyre, Rajavi, dhe ajo është e divorcuar nga bashorti saj, pra ne i dedikohemi kauzës. Mënyra se si ata jetojnë, mënyra se si ata funksionojnë, se unë kam det 10 orë të brënda, mënyra se ata funksionojnë, po si do e zgjidhësh? Ne të lutem. Në tush atyre do shkonin të jetonin në banesa individuale, faturën e darkës së mekut, ne e paguam tashma, nuk kemi pse paguajmë më. Realisht nuk kemi pse paguajmë. Po e bëqa të bësh konkretisht, po këtë parimisht në regu. Jo, do t'i imponosh një sekundë, ti ke një copë teritori, e cila ty të cilët jashtë regullave dhe ligjeve. Ti si shtet, jo më falë, shumë thjesht, sa që është e komplikuar është e thjesht, luda. Një e ka së këndira, a i ta bëjmë dhe ne i pshatë, dhe ka i pshatë, dhe vejmë tramë, dhe i dhe policisë, të imponosh, që ti t'imponosh edhe këti teritori, atë që i imponon fshatit Manz edhe gjithë Shqipërisë. Ose ti themi Albinit, na japi atë draftin asociacionit, ose Ramës, se të bëjnë ta asociacionit dhe këta këtu përnë. Shtetit ka integritet teritorial. Në qofë se fshatit Manz, që do dhe një gjitur, paguan taksa kulluri, paguan dritat ujin, dhe po të bëjnë një kundravajti, shkon policit e kdera, duhet që edhe lagja tjetër që është në Iranian, me Mojahedin, duhet paguajnë një të që. Jo, kolaj nuk është, po në pari në është, apo jo si kjo është të skëndere. Qeverit dhe shtetet janë për të bërë gjërat e vështira, se gjërat e leta bëndet. Arjan, një mendim nga janë për këtë.
Në fakt, përsi këtu përdori fjala marrëveshje, po unë dyshoj që të ketë një... Që ka një marrëveshje të shkruar. Që ka një marrëveshje në këtë kuptim, po themi dakordësia më shumë se sa fjala marrëveshje. Po ndoshta kjo është dhe më kollaj, po s'pat marrëveshje. Dhe, jo, po problemi është që nuk arrin dot, po them, çështja që kemi diskutojmë me migrantët në Angli, sepse nga pikpamja e drejtës nuk, nuk mund të marrësh njerëz si thjesht i çosh diku. Pra, janë shumë të strikte. Nuk mund t'i largosh këta njerëz, s'ke ku i çon. Pra nuk kemi një marrëveshje me Ruandën. Po sigurisht, por shumë që të ti çosh me një vend. Pra kjo është e pamundur. Kjo është thjesht duhet të ishte diskutuar që në fillim. Po nga ana tjetër, për shembull, ajo që më bën përshtypje mua është edhe fakti që nuk kemi ndonjë prononcim nga drejtuesja e grupit, Miriam Rajavi, që faktikisht është divorcuar, është vetëm e martuar, po ja vdek drejtuesi i burrit dhe ja ka lënë kësaj, kurse këta nga pikpamja e feminizmit, ta e nënkuptojnë feminizmin në mënyrë ekstreme dhe jo vetëm që nuk martohen, po femrat janë detyruar të sterilizohen faktikisht dhe nuk duhet që të riprodhojnë. Ky është si thua doktrina e tyre që kanë. Po këta nuk është se nuk shtohen, ëh, jo, pasi ne pam të reja që janë bashkuar. Po, këto nuk shtohen përmes riprodhimit, duke rekrutuar. Do rekrutojnë të rinj, rekrutojnë. Shtohen duke rekrutuar të tjerë në Iran, i bashkojnë këtu e fare. Dhe në këtë kuptim kjo është mënyra se si e rigjenerojnë veten. Pra do të thotë që ata praktikisht numri i tyre ka mundësi të rritë 3000 për një kohë gjatë, sepse vazhdimisht do jenë në gjendje që të rekrutojnë njerëz. Ndoshta me kalimin e kohës mund të fillojnë të rekrutojnë edhe nga komuniteti shqiptar, kujt di, sepse faktikisht nuk është po nuk po e përjashtoj si mund të teori. Ideja është kjo, what's next? Çfarë do bësh pas kësaj? Po çfarë ndodh pas sa që ndodhi? Pse sot nuk ka organe zbatuese? Organi, pse nuk janë prezent aty brenda? Sepse organi organi kush ka një marrëveshje të njëjtë. Jo, për shkak po ju bëj një lloj analogjie. Ne faktikisht sot kemi 11000 polic në Shqipëri. Kemi 6000 ushtar. 8500. Po megjithë civil, po themi 8000. Pra do të thotë që nga pikpamja e numrave, ata janë po themi 30% gati e popullsisë dhe gati më shumë se rreth 40% e ushtrisë që kemi ne po ti marrim me shifra. Po e them këtë gjë sepse kemi shoqëritë private të sigurisë, të cilat kur është krijuar legjislacioni i parë në vitin 2000, fillimisht në vitin 90, por pastaj në 2001 përsëri e rimori këtë element që nuk lejoi që numri i punojësve privat policisë në rrethet ishte më shumë se 3% se sa numri total i policisë. Pra atë më diçka. Pra ideja është mos ketë një ushtri private që larg shoft. Pra konceptualisht këto lloj rezervimesh kanë ekzistuar ose këto lloj kaucionesh kanë ekzistuar në shtetin shqiptar edhe pa pasur të huaj. Pra nëse Gjirokastër po themi ka 100 policë, o 1000 polic, nuk mund të kishte më shumë se sa 100-120, po themi, polic privat. Pra kjo ka pasur një lloj proporcionaliteti. Dhe po dua të them që nuk është kaq e lehtë për t'i vendosur ata 3000 njerëz në një lloj komprimimi, qoftë edhe duke i izoluar ata nga shoqëria dhe duke i rrethuar me polic. Pra këtu është çështje marrëveshje, sepse ata edhe do të kundërveprojnë. Dhe siç dhe e treguan, dhe çështja është e vështirë që ne të themi kaq herë të shtyp, pa ditur dhe qartë rrethanat, sepse thjesht ata janë sjellë në mënyrë dhe vetë ju thatë që keni hyrë për herë të parë etj etj, sepse po është kamera e parë. E kuptoj, po pse? Që është e juar të futet. Ose pse procesi i ardhjes së tyre, ai shumë telefonata që kanë marrë nga kanalet huaja, që kërkojnë ato pamjet, as 97-ën nuk e ka marrë ato telefonat. Po sepse dua të dal në atë që vetë ardhja e tyre ka qenë jo transparente. Se përndryshe hyrja me juaj me kamerat atje nuk do ishte në një. Do ishte kaq lan. Pikërisht. Kështu që fakti që kanë ardhur ne hamëndsojmë kot të shtit, sepse nuk i dim termat e ardhjes së tyre, të cilat shpresoj që të bëhen më të qarta për shkak të këtyre rrethanave. Duhet të shkoj më një herë me ty në kulturë, vetëm shkoj një ndërprerje publicitare, detyruar të rikthehemi pas pak. Mirë, rikthehemi, rikthehemi në studio, pasi është gjithmonë pyetja çfarë do ndodhi me këta? Ata nuk kanë plan të lëvizin, dhe këtë unë kam konfirmuar dhe nga burime zyrtare, cilat në kushtë anonimitetim kam pohuar se jo vetëm
fshati që ata ka ndërtuar, apo unë do thoja që është qytet, ka për masa, le të themi, dy herë sa Arseka, po marr një shembull konkret. Është kaq e madhe si përfaqja aty brenda, por këta ka ja duke bërë të tokat rreth e qarë, për shkak se ata mbështeten fuqimisht nga diaspora e pasur e Irani, sepse gjithmonë është ajo pyetja nga këta e kanë gjithë këtë, jo thjesht mbështetje politike, dhe në lutar, po pse dhe mbështetje financiare, sepse ajo që kanë ndërtuar ata në Manas është qytet dhe e kanë ndërtuar në më pak se një vit. Pse sepse kanë një mbështetje shumë të madhe financiare nga opozita e Iranit, opozita e temi nga iranianët e pasur që janë në opozitë me ato dhat dhe kërkojnë përmbysjen e tyre. Deri dje interesat e tyre dhe interesat amerikanëve janë përputhur. Sot ama, Skënder, ka një ndryshim. Cili është ndryshimi? Ndryshimi mund tjetë është sa i dukshëm, por është dhe i pa dukshëm. Një më parë, Arabia Saudite, cila ka një armisit vjetër me Irani, për arsye fetare të ndasis Shia dhe Suni, Meka, apo të Irani, etj. Por, ata kanë rilidhur marrëdhëniet diplomatike. Dhe, po të shikosh në reagimet e përkrasve të Mekut, edhe në lajmet, ti shikon një gjë. Ata thonë, kjo ndodhi për shkak se edhe Macron, edhe Biden ndryshuan strategjin, ndryshuan politikën pasi duan një marrëveshje me Iranin. Ktu ka një të vërtetë që administrata Biden kërkon një rikthim të marrëveshjes si u prish nga Trump edhe Bashkimi Evropian. Edhe Bashkimi Evropian, edhe Agjencia Atomike. Dhe Agjencia Atomike, pra ka një ndryshim të qëndrimit ndaj regjimit të Ayatollahëve, i cili u duk sikur po binte, praktikisht po qëndron dhe po mbahet akoma. Sokol, në rastin, kontekstin ndërkombëtar, po, ti hodhe shumë mish në zgarë, do të thënë, nuk konsumojmë dot kaq shumë se është për tre emisione. Unë do ta sillen në hallin ton të vogël me ta. Rasti për cilin ne flasim. Jo, ideja që nuk është e rastishme dhe deklarimi i Departamentit të Shtetit dhe ambasadores amerikane që thotë Shqipëria ta zgjidhi vetë të çështën, problemi është ta zgjidhë. Rasti për cilin ne flasim, nuk është rasti klasik i një shteti që nuk di çfarë të bëj me disa njerëz varkash që i kanë zbritur në brigjet e tij, i fut në disa rezervate dhe pret që ose ti integroj ose ti vër një avion dhe ti çoj diku dhe nuk e seron dot. Ta kanë ato rrethanat e tyre, që thash më herë. Kjo dilemë, Sokol, me ta është zgjidhur 10 vjet më parë. Si? Më fal pra, është rënë dakord, po themi, marrëveshje trepalshe. Dhe ne nuk jemi ata që e kemi prish marrëveshjen. Marrëveshja është prishur sepse këta na kanë futur në sherr me një fuqi të tretë, duke na shkatruar ne institucionet e ruajtjes së të dhënave dhe duke na vënë prapë përballë një sulmi që nuk e meriton. Po mirë, hajse zgjidh të se jeton prokuroria, arreston 20 veta, 30 veta, i procedon penalisht në fund. Po ke zgjidhur këtë? Ça bën me 2500 tjerë? Të lutem, nëse ke zgjidhur këtë, sepse sherri këtu që po bëhet, po të kujtoj, se ti e di shumë mirë, ti ishe dhe i pe, konflikti aktual nuk është për ti nxjerr nga kampi, sqarohemi, konflikti aktual është për ti ndaluar që të bëjnë hakerime. Ne nuk është se po i prekim qënjen e tyre si refugjat të mirë pranuar në Shqipëri, janë instaluar këtu dhe s'po i përzë njëri. Ata janë marë me aktivitet subversiv, na kanë prishur shumë punë, me një fuqit tret, e cila nuk nga kishe borç dhe nuk i kishin borç, nga kanë futur në një kaos që nuk është e jona, dhe po shkelin direkt ligjet e vëndit duke u sjellë si një entitet i pavarur brënda teritorit Shqipëris, në zëmër Shqipëris. Nuk është pra në loj, fakti se i duam apo si duam, kemi thënë 10 vjetë për para që i duam, i kemi qëndruar marveshjes, edhe kur kanë ndryshuar gjithë kjo kontekst që ti me drejt vurën dukje, dhe ne nuk futën policinë aty për t'i nxjerrë dhe për t'i vënë në një traget dhe për t'i çuar në Itali ose diku tjetër ose në SD, por ne po u themi thjesht që ato kompjuterat përdorini për internet dhe mos i përdorini për hakerime. Do të thotë, si e kontrollon ti? Përbajun, këtu pastaj, të lutem, këtu janë ato paletat që i duhen vënë asaj marrëveshjes për cilën flitet, që nëse ti do të qëndrosh në një vend X, ti duhet ti bindesh ja refugjatët që dërmish i tha me drejt, në Angli ku do të jetë tjerë. Në qovë sa i del dhe këput një lule ose thyë një gjam, direkt vjen polici. Nuk është se ti esh refugjat, ke disa drejta që ti në shtetin ku ndodhesh refugjat, ti mund të shkelësh rregullat.
Këta, me këta ne kemi zgjidhur dilemën e pranimit dhe strehimit 10 vjet para. Ne nuk e vëmë në dilemë, nuk e kemi vënë gjatë gjithë këtyre viteve në dyshim që ne i duam t'i kemi për arsye humanitare dhe për t'i strehuar, siç ka thënë dhe Tyrama nëntor këtu. Ishim gjithë. Problemi po, është jo, që ata kanë në një bazë, po, ata kanë prishur paktin, paktin e qëndrimit në këtë vend. Dhe i kanë prishur rregullat duke shkel ligjet e vendit. Po, dhe duke na ekspozuar. Tani problemi i parë që shtrohet për mendimin tim, prandaj thash duhet një dialog sym-sy dhe i hapur me ta, se që ata janë gati ata për një dialog. Fal, ata të ftohen që të vinë në kuadrin ligjor kushtetues. Unë se dia janë gati ata për dialog, atër, unë bile fal, kam po, dhe pyetjen. E po si Sokol duhem? Ne ta duhet të dialogosh apo duhet të thosh po janë rregullat, ligjet e shtetit shqiptar? Dialogu kjo pra është, lutem. Dialogu është çarit, se ata thonë ne çkeni, ne paguim vet, nuk i kuptojmë për shtetin shqiptar. Po kur ti fut, po kur ti fut, po kur ti fut luftë kibernetike, të lutem, kur ti fut luftë i dhe me Iranin, si bëhet? Tani kjo është bombë, kjo është bombë, kjo është bombë minë mesahat. Jo, po kumë qërë për mes nesë. Ne do të ndalojmë pak. Po, atëre ti eqin në... Nëse e ke geopolitike, ta tja ja për Iranit, që është... Po, me që e kam flasë shumë. Jo vetëm. Jo vetëm. E ke edhe për këtë sigurisë të mu. Jo, me kam edhe për politikën e brëndshme. Po. E para punë si e, Skënder, me këtë ritëm do të avi keqit për regjimin e Ajatollahëve. Të shqipo përmë si ku janë dhe një regjim kaq pajësor dhe kaq pëllumbash. Po pse ku e pedi këtë? Jo pa një sekonda, nëse ka i problem. Po pse nga trosë? Po jo, nuk nga trosë gjumë, ja të... Po më të asjeroj, nuk nga trosë. Thasht tjesht, janë të mirë së ardhur, se e të gjatë politik, po nuk janë mirë së ardhur, që kemi ndihjet e vëndë të kaqë. A Serbia nuk janë për ne, kudur? Fola farë për ndullat. A Serbia nuk janë për ne? Më të asjeroj. Pa, mos të trajtojmë ata, si ku janë... Mos kalon propagandë të trash këshu se nuk është e bukur. Se nuk u fol farë për ndullat. Unë thash, 3.000 veta kanë marrë kompjutera dhe nga kanë futë shërë me 1/3, pa i pasur asin loj borgji, dhe ka që thash, nuk thash fare e dola. Nuk për flasë për ty, për flasë për ata. Me që mund drejtove, me e dola. Për, puna është hajtë të tilëshojmë në raketat e dola. Atyres për jaqoj Izraeli, për jaqojmë ne. Irani është një nga tre vëndet e aksit boshtet të keqës. Dhe këtë shërëndë si ka kjo, për muhabetin që flasin? Të lutem, mos kalon propagandë. Propagandë nuk po jo, jo për serinë. Të lutem, mos kalon propagandë se nuk është ky konteksti. Jo, më jam pse duhet propagandë. Po s'është fare në burr, nuk është fare, je jashtë. Të lutem, ti kemi ta thash, të lutem, Ne kemi 10 vjet që i kemi zgjidhur me ta dilemën ta thash. Dhe i kemi pranuar. Pse kjo intolerancë kur e ka gjithë sigurt argumenti jot? Më lart se dole jashtë teme prandaj. Po të se vendos se vendos publiku më. Po tani, të lutem, modestisht nuk ka nevojë të ma tregosh fare se ç'është Irani, se e di shumë. Kaq. Po flasim për një çështje brendshme. Ka njerëz të trashë si punë ime duan të. Pra tani atë. Mos ka lotë. Tash po them një gjë. Ktu ka një histori, nuk është rasti kjo. Ne nuk kemi Jugosllavia neutrale që nuk hyn fare në gjithë çështjet e mëdha gjeopolitike, se ne jemi vend me problem shumë të madh që kemi Kosovën. Një sekondë. Dhe ne pa mëshirën amerikanët ose bëjmë dot. Ne çe dimi. Amerikanët thon vet, zgjidhe vet çështën me ta. Po amerikanët dhe se kanë thon para një. Po një sekondë. Jeta tan publikisht. Po ne do të bëjmë zotë drama ja kanë, nuk ka kanë thon pak më herë. Nuk mund të themi që jemi neutral në këtë botë. Jo. Ashtu. Po edhe luftar dalim rresh pak kundër Ajatollahëve dhe Hezbollahëve nuk kemi apo. Po nuk e tham edhe këtë. Se tashun këtë. Ta them edhe këtë. Nuk është bardhë zi diskutimi, ka shumë gjyra. E dyta. Vetëm zotin Berisha e kemi, që tha, unë jam muzhoj tjesë. Ne, pa i është legend, ato e di. Do me dhe marë qështje. Sepse edhe aty do shumë kujdes. Nga unë? Këtë kujdes a i që fletore? Po, oke. Po këtë po thejmë, do kujdes e folur ati, po se ti s'ke thonë zhja sonë. Pra, ne nuk kemi neutral, të po thejmë, kështu që nuk mund të simplifikojmë të qështje ka qkollaj, të themi që tani bëng të këtë hajtin zhjem jashtë, bëjmë të bëjmë atë. Jo. Për ne ta që është i kontrat tre palqe, jo e rastësishme. Ne jemi të reguar vëndi më bashkëpunuës me Amerikanët, për shkak edhe të problemet që kemi ne, me cilat duhet mbështetemi të Amerikanët, që kemi thënë gjithmonë. Po Amerikanët i bën dalë problemet, ta zgjidhni vetë. Po djemur buri dhe, s'ka fillu di historie, nuk ka fillu historie me datë 25 qëshorë. Ka 10 vjetë që ka filluar, se sa li bëjshë, nuk ka bërë në naiviteti. As për thjesht për kreditet vetë, se një dit do ikte, se do ikte Rama. Këtu ka një çështje partneriteti SBA Shqipëri që ka krijuar të trekëndësh me Mekun. Tani ata njerëz pa dhe. Por mos harrojmë një gjë. Janë të padëshiruar këto duhet. Janë dhe potencialisht në çdo rast njerëz që mund të jenë shumë të vlefshëm në një situatë të caktuar në Iran. Mos harroni edhe këtë. Se nuk i mban një ide aq kot sa mendoni ju thonë. Dhe çfarë duhet kjo tani se kuptova fare? Çfarë duhet ne po? Mi pa, pra ne thashë ne nuk jetojmë të izoluar. Momentin shikoj tani, ai reportazh që kanë bërë në Shqipëri. Po pashëm. Dhe jo është më plot se aq. Dhe prandaj unë kam sepse kam qenë personi që e kam parë.
dhe i kam shkuar, i kam parë, dhe i thash, pse stërviteni kaj shumë për të majta trupin form? E, pra, atë e kështë ta shumë, për të majta trupin form në rast qa? Në rast ndeshje, pra? Pa, dakord, tashti dhe e... Ndeshje nuk e përcaktojnë hata. Tashti dhe e... Ndeshje nuk e përcaktojnë hata, as regullat nuk e përcaktojnë hata, dhe as ne. Regullat i përcaktojnë pala e tretë. Jo pala e tretë. Tani pala e tretë, thot... Mos marveshje, situata... Zide vetë. Situata... Puna si ta zide. O, Sokol, Irani është shteti që... Mos, nuk luftën në Siri, gjithë destabiliteti në... Lindre mesme, dhe më gjërë se kaqë. Pasi për atë reportaj, ma kanë sjellë kaqë ambasada e Iranit. Gjithë pare lemrime, reagim zyrtar. Ajo që bëjmë në gabim këtu, me këtu e kam tani dhe me një pjesë medias, dhe më opozitën është që, duke që situata është delikate, pra as Irani nuk janë nëngjej, as ta nuk janë nëngjej, tani të bësh palë këtu për ca vota, për godit dhe Iramën, mua më duhet naivitet shumë e madhë. Më kjo është qështë tjetë dhe të Kur të jim CNN nesër, atë flasë vetëm për situatën makro. Këto vrejtje që ka Skënderi dhe me cilat jam deri diku dakord edhe unë, edhe ato që vrejtje që ka bërë shumë herët Ariani, dhe që jam dakord sot, po duhet të kishan të qenë ndoshta më herët dhe unë, janë, nuk kanë lidhje me... Ishtë binajnë e Berliner dhe unë jam u Gjajdin, janë të gjërat vrësh për mos në prish punë. Po këtë dhima kemë... Po këtë dhima kemë... Po këtë dhima kemë... Po problemi është të diku shumë ka më shumë në falë në një të lusë. Po këtë lidhje me vota si të bëjmë. Po këtë lidhje me vota si të bëjmë. Po e të vinë, problemi është të kemi... Kemi bomb in the way. Si do e zirë të vuajnë. Maja, kludem, kludem. Ti që sugjeron, të vazhdojmë të vuajnë? Në fakt, kludem, një pyte e kam shumë nga po. Të omë të akur në thujë atërë si. Dë veta projekte, të pëtëm. Po jam është dy veta, po folet. Jo, po për mi kërë. Unë mendoj që duhet i reshtojmë do shatë gjitha faktet, sepse qofë për marbeshen, qofë për faktin që ata janë refugjat këtu, si tuash me një status politik, sepse përndiqen nga diku, nuk është plotësisht e vërtet. Sepse kanë qenë politikan shqiptarë, të cilët kanë marë pjesë në konventat e tyre, dhe kanë proklamuar nga konventat e tyre, që kanë thënë që kjo është forca qliruse e Iranit, dhe së bashku me këtë grup njerëzish, ne popunojmë për të ndryshuar regjimin në Iran. Problemi është... Jo ta mamë kështu, Jo ta marrë, shtu zoti Majkon Paris, edhe i patën, edhe unë dhije mu gjajitin sot, por kishte në kra John Bolton, kishte në kra Giuliani, kishte në kra Pompeo. Se gjitha investimi atyre? Po dhe ata përgabime. Se gjitha investimi? Po ato e dira ta, ku ashtë do përmine tani? Që ata se kanë nuk ashtë investim me sa duke. Po jo pa se kanë dole, kjo pra, kanë dole për incident që të cëndima, nuk ishte definitive. Do isha Mujahedin sot, edhe unë do ndihesha i tradhtuar, sepse sa të orë ju nga morë të që të thoni së bashkë të që lirojmë Iranin, pa mërësish kush ishe në kra. Në këtë sens, po them që nuk është se ata kishen statusin e disa të përndjekurve politikë. Dhe më lejo të të kundërshtoj të kjo pjesa, sepse jam djeni të kësaj gjoje, ajo bazë, ajo kamp, ishte kamp strehimi. Këta njerëzit i hoqën nga Ashraf Dyshi, sepse ju sulën për t'i vrarë të gjithë. Kush do t'i vrisë? Do t'i vranë milicit irakene, sponsorizuara nga Irani. Po, ka një... E pjesa poshtë, në Basra, ku ka qënë Ashraf Dyshi. Probleme është që këta njerëz u hoqën për t'u shpëtuar nga vdekje Arjan. Jo, nuk është... Nuk u sollën për t'u stërvit në i bazë u shtarake. Jo, për t'u stërvit. Se të Amerikanës ngellim e i stërvit në mandës, i stërvit në diku tjetër. Atyre u është dhënë një loj pritëshmërie e tilë, edhe pse ambigue, pra e pa qartë. Pra, u është dhënë një loj pritëshmërie që ju jeni njerëzit të cilët përfajsoni Irani, por edhe kjo se është e vërtet. Po kur t'ju a themi ne, jo kur pëndos një jo. Po prit pra, këtë prandaj po themonë që nuk është aqë bardezi. Po së është dhe në bajsh të thëngë. Dhe për këtë, dhe kjo është një keq kalkulim nga ana e të pari. Sepse Meku nuk ka në një reputacion në Iran. Dhe përshkuar pak më mbrapa në historinë tyre, pra nuk kanë impact, thoni ju, nuk kanë reputacion, nuk kanë pështetje politike në Iran. Në sens, sepse ata u larguan... Që kur kaluan Irak, kërësisht. Kur u vendosën në kampin e Ashrafit, ku aty u mbajtën nga Saddam Hysseini, bazuar mbi të njëjtën marveshje. Aty e humbën. Jo, bazuar edhe Saddam Hysseini, në atë kohë ishte aleat me Shtetet Bashkuara, dhe i kanë mbajtur në kampin e Ashrafit. Ama në Iran humbëm supportin për këtë dojmë fakt. Po, dhe gjota qëfar do them. Dhe në të njëjtën mënyrë, në momentin dhe këta rezistuan deri në 87-ën, lufta Irak-Iran zgjati 10 vjetë, dhe në 87-ën u bashkuan
dhe filluan diversionet, pra në favor të Irakut, dhe iranianët të cilët i prisnin që mendonin se këta ishin alternativë politike, kanë ndryshuar plotësisht. Pra duhet të kemi një keq kalkulim edhe nga bazuar me iden, nëse kjo dojtë, që këta përfaqësojnë një alternativë politike të mundshme ndaj Iranit. Dhe unë po them që kemi të bëjmë me një seri keq kalkulimesh, por që faktikisht, po them në atë që thash, ky grup është i tillë, është një lloj aliazhi i cili është totalisht jo stabil. Dhe si që ka të reguar që është, dhe vetë marja e këtiri, e këti loj, është një loj si të marrësh një pitbull, për shumë, dhe ta lësh me i fmi, pra paka shumë, po marrë metaforë, pra ky është risku që unë kam pas të nënvizuar. Tani puna është, a ka zgjidhje kjo situatë, sepse ata janë, kanë statusin e emigrantit, duhet parë që shtoni ju, unë me dhe gjitha parë që duhet autoritetet, duhet a bëjnë transparente, që marrë veshë kanë këta për statusin e këtyre, sepse nëse këta janë emigrant politik t'i e detyruar, dhe kam përshtyme që kështu duhet t'jetë, dhe sa është futur komisariati e refugjatëve, është 100% është kështu, do më dhe që ata kanë një status të reguluar të emigrantit politik. Dhe deri dje ishin pa dëshiruar, u përzun nga Irak, u përzun nga Franca, erdhën Shqipëri. Tani puna është, që si ti menaxhosh këtë, si ti menaxhosh edhe mënyrën e jetesë e kanë tillë. Vetëm nëse të liqen ata. Po kjo analizë do i bëjë atë subvencive, zgjidhë situata. Me I pledge to behave, premtoj që do sillem mirë, do të reflektojnë dhe të mos kryejnë. Po do e bëjnë më apo jo? Unë thashë që unë kam dyshim ke ky dialog, sepse minimalisht, qoftë edhe simbolikisht, drejtuesja e tyre politike do të duhet të paktën të kishte bërë një deklaratë që dënon, nuk është dakord etj. Ndërkohë që as nuk është i kërkuar për shkak nga pala jonë, nga qeveria jonë, ti kërkoj, sepse ajo faktikisht nuk jeton aty, dhe mundet të kishte një loj... Po, mund të kishte edhe një loj arsyetimi që edhe të thoshe një fjalë përgjithshme që unë kërkoj qetësi etj. Nuk e ka thënë. Bashkë ka folë privatisht. Po publikisht, sepse për publikun shqiptarë, sepse faktikisht qytetarët shqiptarë kanë mikë pritur dhe një përmjërë... Se probleme bë publikën. Hapur tani, gjithçka është me ngecje, është me gjysëm zëri, është me zorë, edhe është me ikë me vrapë, do me thënë, u futa aty brënda, qëndrove 2 orë, ikë me vrapë. Tani, kjo loj qasje, dhe kjo loj stjelje, e strukturave të shtetit, e gjithse duhet pritur, për mua, alfa është që duhet prit hetimet e spagut. Qa do nëzirin ato materiale që ata kanë marrë nga kampi? Dhe kur dali entiteti i dëmit potencial që ata mund të kenë krijuar, atëherë pastaj në bazë të faturës që provohet, duhet të modelohet edhe pozicionit zyrtari i shtetit. Por në qoftë se provohet që roli tyre ka qënë i dëmshëm në mas të saktuar dhe të konsiderushme, dhe që realisht e ka vënë në lëvizje makinerin iranianet propagandës të kundërsulmit ose të hagerimit, po, strehimi është kosto. Për strehimin ata kosto të jeshin vetë. Kosto politike me Iranin. Atëherë unë besoj që shteti shqiptar duhet i vërë përballë dilemës, ndërkohë që Europa dhe SBA vetë ridimensionojnë gjën, përballë dilemës që nëse duan strehim, ta përdorin Shqipërinë si vend strehimi. Dhe nëse po jo si shesh betejë, dhe nëse jo bëhet, nëse jo elementet që zbulohen se bëjnë ti jepet ekspuls. Kaq. Ço do bësh? Ekspuls ku? Sa ta kanë vend origjinë. Po do, çiko, sa po marr Amerika që i solli. Po dua ta shtyj pak përpara, sa kompjuter. Amerika ta është problemi i shtetit shqiptar ta zgjidhë vet. Sa kompjuter that që kanë sekuestuar? 200. 200. Tashi, okay. Unë po marr 200 kompjutera për analogji, dhe po them që janë, spaku do thoi 200 përdorusit e këtyre. Spaku 200 dhe në 400. Jo, po themi, 200. Saturna ka. Një sekund, 200 në burg. 24 orë ishin. Po, dakor, dhe mbi bazë të veprave penale që ata kanë kryer, dënohen nga 10 vjet e sipër. Tashi, imagjino se çfarë reagimi do bëjnë ata gjatë kohës që zhvillohet procesi, gjatë kohës që ata merren në policia dhe shumë. Ata s'ka nuan zbatojt një vendim gjykate. Po duat them që mua më duket edhe vet qasja për ta zgjidhur këto me drejtësi në një kontekst ku ata nuk e pranojnë dhe ne thash nuk dim rrethanat e dakordsis që është bërë se sa ata janë të obliguar të respektojnë ligje shqiptare. Nuk njojnë juridikësion të pranë. Ata s'ka pranu post policie. Ata një mini post policie, unë po them nuk ambulancën e menaxhojnë vetë.
Në... Ka një mini ambulancë apo mini spital, edhe operimet, vetëm raste ekstreme i kryen jashtë teritorit. Kështu që në terma praktik, mua më duket përvesh në qofë se kjo ka qenë një strategji, më tepër unë e shoh si një lloj mundësie duke përdorur urdhra gjyqësor për të marrë kompjuterat e tyre thjesht për të bërë analizë forenzike për të kuptuar çfarë përdoren, pra për të bërë analizë kryesisht për qëllime kundër kibernetike se sa për t'i burgosur ata, se është praktikisht e pamundur që ata t'i fusësh në burg. Ti gjesh kush janë? Ti përdorësh për një të mirë. Atë i bëhet presim që t'ikin vetë. Deri tani kanë ikur 450 persona. Kanë ikur prej tyre? Po, kanë 100 janë larguar në mënyrë legale dhe 300 janë larguar ilegalisht. Po këto si largohen? Pra marrin, domethënë ku shkojnë? Marrin dokumenta bashkim familjar apo? Kanë ikur nga Shqipëria, nga kampi drejt vendeve nordike, drejt Anglisë. Këtu aktualisht ndodhen 2500, rreth 2500. Jashtë kampit dhe në Shqipëri sa ndodhen? Jashtë kampit që kanë dalë nga kampi janë 50 vesh, po presin të plotësohet dokumentacioni që t'ikin legalisht nga Shqipëria. Po këto kanë shkëputur marrëdhëniet me kampin. Po këta kanë shkëputur. Nuk janë më pjesë e komunitetit. Kanë heshur dorë nga MEK dhe kanë vendosur të largohen nga Shqipëria dhe aktualisht janë 2500 vetë. Dërsa 450 janë në listë pritje që të plotësohet dokumentacioni, 400 tjerë janë larguar. Do të thotë presësh vetëm i bie të presësh që ta largohen vet. Sokol, kishte një mënyrë për të bler kohë dhe për ta lënë me inerci siç ka qenë 10 vjet të situatë. Kishte edhe një, prandaj në fillim qofse kujtonun thashë që kjo që ka ndodhur nuk është faktikisht një situatë kretere. Se e di pse, se është janë hequr petët, më fal, janë hequr petët lakror. Se do të as nga shtëpia, mos, ata e kanë pronën e tyre atë, kupton kush po bën asaj? Patjetër, patjetër. Kjo është më keq akoma. Nuk i heq dot. Ata e thotë si do jenë, janë shpëtime? Patjetër. S'më heq dot. Patjetër. Nuk e di çfarë ndodh me dokumentet e këtyre, po ato janë nga shtëpia për oligark, vetëm se edhe pallate pa. Jo, është tjetër, vetëm se duhet gjë. Ku kemi eksperiencë më të më intriguese, se nëse ata janë duke u zgjuar në numrat, po janë duke zgjuar sipërfaqen, se njëra nga dy lajme duhet të jetë vërtet ose po të dyja të vërteta prap duhen interpretuar, se nëse ata janë duke u zgjuar. Ata janë, pra përveç se janë pronar të sipërfaqes ku janë, sipas informacioneve që un kanë, janë duke bler territoret rreth e qark, pra planifikojnë zgjerimin e qytetit. Jam kurioz të larguarit janë, domethënë vendim gjykate thoshë, drejt të SBA-s, Italisë, Britanisë Madhe dhe vendeve nordike. Janë marrëdhënie marrëveshje individuale, pra bashkime familjare etj. Të spekuloj pak në detaj. Si rregull që të bësh një blerje në hipotekë, do duhet që ata të kenë ID-n i Albanisë etj. Etj. Si bëjnë të procedurat e blerjes? Nuk e di, pa ata nuk ose janë pa dokumenta fare. Kam përshtypjen se kjo do të marrveshja që nuk bëhet publike, që nuk e di. Po pikërisht po prandaj po them që këtu problemi i madh fillestar lidhet në përgjithësi edhe me mirëqeverisjen, me transparencën etj. Etj. Sepse këto janë elemente të cilat të duhet të ishin të qarta për publikun shqiptar që në kryeterës. Sensi përgjegjësisë i autoriteteve. Po sigurisht. Dakord se jam dakord që janë i kanë sillën amerikanët, po ti shoh pak dokumentat? Po normal, patjetër. Arjan, falenderoj shumë, falenderoj Etleon, faleminderit Etleon, falenderoj Kullurin dhe Minxhozin. Rikthehemi sërish me Top Story, me Real Story, falni. Top Story na kemi lënë ngritës. Me Real Story tendën tjetër në orën 21. Deri në sokut balla në të mirë. Unë me vedashje
Thank you.